së bashku jemi këtu për të ndarë me ju kohën tonë deri në orën 10 me temat tona dhe me të ftuarit tanë. Mirëmëngjes, Aulona Minga. Mirëmëngjes, Kristi. Sa po përpiqet Kristi të buzëqeshi sot, sepse nuk ja del dot se ka humbur ndeshjen derbin me ose më saktë, nuk fituan atë titullin e shumë pritur me Tiranën. Kur mundesh dhe për një pikë, për një pikë humbën. Për një pikë është okay, është fair, jep dorën kundërshtarit e përgëzon për lojën edhe. Po ti je mërzitur me mëzit. Shkon ke tjetra. Patjetër humbja të mërzit, po mos harroj që kemi fituar dy të tjera, ëh, dhe jemi akoma në avantazh, kështu që të mërkurën është tjetra. Mirë, po para siç kësaj, ne ja ku jemi, po do flasim për sportin dhe jo vetëm si për që bëjmë në ditë ajon, për aktualitetin, për temat tona dhe për shumë të tjera, për miq vina të takojnë në program, na tregojnë për projektet e tyre, kështu që pa humbur kohë ju prezantoj me temat të ftuarit tan tani. Politika e këtyre ditëve ka patur në fokus reagimet e kryeministrit Edi Rama ndaj programit investigativ të Rai 3 Report mbi marrëveshjen mes Italisë dhe Shqipërisë për kampet e refugjatëve që pritet të ndërtohen në vendin tonë. Rama thekson se qëllimi kryesor i reportazhit ishte të godiste homologën e tij Giorgia Meloni, por shton se nuk do ta lejojë që këtë ta bëjnë duke përbaltur Shqipërinë dhe institucionet e saj. Pikërisht këto dhe të tjera zhvillime sepse ka patur së fundmi reagimet e zonjës Meloni, komenton me gazetarin Ervin Koçi pas pak në detajon. Ai është një producent dhe prezantues në rrjetet sociale dhe në televizion, muzikant dhe aventurier shqiptar. Po flasim për Julian Lalën, i njohur nga publiku në profilin social me faqen Aventurat e Julit, nëpërmjet së cilës ai promovon udhëtime në Evropë dhe më larg me kosto minimale. Së fundi 32 vjeçari ka nisur të reklamojë dhe pasuritë apo destinacionet më të bukura shqiptare. Disa nga aventurat e tij, Juli do të na i tregojë sot në Dita Jon. Arka e memorjes është ekspozita fotografike e hapur së fundmi në Galerinë Fab. Kuratorët e saj, Ardiani Sufi dhe Lindar Muçan, kanë rruktuar nëpër korridoret e ngushta plot libra të Bibliotekës së Universitetit të Arteve për të njohur dhe për të kuptuar më shumë në shtrëzimet kulturore të një pirgu me albume të vjetra fotografike në gjurmët e arkivës pamore të atij që dikur quhej Instituti i Lartë i Arteve. Të dy kuratorët e ekspozitës do të jenë me ne sot për të na treguar më shumë për këtë ekspozitë. Dhe tani vim te shpreha e ditës, një autor i përzgjedhur, le të themi një regjisor i famshëm i përzgjedhur nga Aulona sot për t'u motivuar. Sepse, po, ai ka është ndar nga jeta në 29 prill të 1980-s, e flasim për të madhin Alfred Hitchcock, i cili thotë se ka diçka më të rëndësishme se logjika. Dhe kjo është imagjinata. Hitchcock ishte i pari që krijoi filmat e tij. Ishte regjisor, ishte producent, ishte shkrimtar i librave me temë kriminalistike dhe horror, cilësohet si mjeshtri i vërtetë i thrillerave. Hitchcock ishte i pari që krijoi në filmat e tij një atmosferë pritje e ankthit dhe tensioni të pakuptueshëm. Ndërtoi janë disa nga filmat më të shquar që merituan dhe vlerësime dhe çmime të larta nga Akademia e Filmit. Ai xhiroi gjithashtu disa filma pas 9 prej cilëve u përfshi në listën e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Shumë nga filmat e tij të mëvonshëm kanë hyrë në fondin e kinematografisë botërore si Psycho, Dritare në Obor apo Vertigo. Në vitin 1967 ai fitoi një çmim Oscar për karrierën. Bënte në fakt një jetë larg gjurmës mundanitetit të kohës, duke preferuar të shpenzonte kohën që kishte me bashkëshorten e tij, Alma Ravil, me të cilën ishte martuar që prej vitit 1925. Pra, nëse flasim Hitchcock, gjithmonë na vinë në mendje ato skenat e horrorit. Po, Psycho njëherë është një nga filmat më ikonik të tij. Më njëherë vërtet është. Kështu që ai është ndar nga jeta në 29 prill të 1980-s, prandaj sollëm sot në vëmendje dhe thotë, duke qenë se është një regjisor dhe më mirë se ai askush tjetër mund ta thosë, se ka diçka më të rëndësishme se logjika. Dhe sipas si, kjo është imagjinata. Alfred Hitchcock. Bravo, Hitchcock. Tani do të shojmë pak për mbledhjen e informacioneve më të rëndësishme, të cilat kanë qenë shumë të apërit vërtetës në fundjavë, i edhe mjësë tani. Lajmi të fundit pasi një person ka humbur jetën si pasojë një aksidenti në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë. Dy makina janë përplasur rreth orës 4:50 në aksin rrugor Pogradec-Qafthan, pranë fshatit Memëlisht. Dy drejtuesit e mjeteve janë dëmtuar dhe ndodhen në spital, është rrezikur për jetën, ndërsa viktima është një 80 vjeçar pasager. Shkaku i paraprakit të aksidentit dyshohet se ka qenë kalimi në korsin tjetër të rrugës duke mos mbajtur krahun e duhur të lëvizjes nga ana e drejtuesit të njërit prej makinave. Shpërthim me lëndë plasë në banesën e qyqtarit Shkodrës Tonin Sterkaj. Ngjarja që për fat mirë shkakoi vetëm dëme materiale ndodhi rreth orës 3 të mëngjesit të së dielës.
dhe gjyqtari ka komentuar mbi ngjarjen, ndërsa policia ende nuk ka informacion mbi autorin e saj. Gjashtëdhjetë e dy krime mafioze të viteve të fundit mbeten ende pa autor. Ekzekutimet e Gentian Betjes, Kastriot Reqit, Jan Prengës, Sekuran Billës apo Bardok Planajt dhe deri tek atentati i famshëm në Don Bosco janë vetëm disa nga ngjarjet të pazbuluara nga drejtësia. Spaki kërkon gjykatës posaçme të konfiskojë pasuritë e patundshme të një shtetasi belgë në Shqipëri, si pasuritë përfituara nga trafiku i kokainës kolumbiane në Evropë. Pasuritë e sekuestruara në Shqipëri të belgu Drilon janë 5 apartamente në Sarand dhe 5 troje në Tiran. Aktualisht Lon po vua në Belgjik një dënim prej 12 vitesh burg. Kryeministra italiane Giorgia Meloni del në krah homologut të saj shqiptar Edi Rama pas debatit të krijuar që nga publikimi i dokumentarit investigativ nga emisioni Report në televizionin Rai 3. Pasi shpalli zyrtarisht kandidaturën e saj për zgjedhjet europiane nga Konventa e Vëllezërve të Italisë, shefi i ekzekutivit italian kritikoi Rai 3 duke thënë se e sulmuan Edi Ramën vetëm sepse qeveria shqiptare vendosi të ndihmojë Italinë me qeverinë e saj të qendrës së djathtë. Ndërkohë, fluksi i prenotimeve nga turistët e huaj që preferojnë jugun e vendit tonë është shoqëruar dhe me rritjet bizneseve të reja që janë hapur gjatë këtij viti. Dhe në fakt sipas të dhënave nga drejtoria rajonale e tatimeve në Vlorë, do të shkojmë atje, gjatë 3 muajve të para të këtij viti janë regjistruar rreth 300 biznese të reja, por problem serioz mbetet fuqia punëtore kur kërkojnë mira punonjës për njësitë e shërbimit. Tashmë që grupet e para të turistëve kanë nisur të shijojnë Vlorën, si dhe gjithë Bregdetin deri në Imar, duket se gjithçka në këtë qytet është në shërbim të turizmit. Këtë fakt e vërtetojnë edhe hapja e bizneseve të reja në 3 muajt e parë të këtij viti, ku shumica e regjistrimeve kanë të bëjnë me njësitë akomoduese dhe ato të shërbimit në fushën e turizmit. Nga regjistrimet e kryerave për muajt e janar shkurt edhe mars të viti 2024 kemi një numër subjekte është regjistruar për janari me 98 subjekte. 98 subjekte kemi çuditërisht edhe për muajin shkurt dhe në muajin mars kemi 87 subjekte të regjistruara rish tazi. Regjistrimet e reja vjet re që përqendrimi i subjekteve apo aktivitetet e reja është te strukturat akomoduese, duke qenë se edhe Vlora është një qytet bregdetar. Zona që përfshin gjithë territori i drejtorisë rajonale tatimeve është e përqendruar në sektorin e turizmit. Poshtimi i bizneseve në funksion të turizmit dhe veçanërisht ato që kanë të bëjnë me akomodimin dhe ofrimin e shërbimeve janë në krizë për punonjës. Kryetari operatorëve turistik të jugut shpreh se nëse sezonin e kaluar janë nevojitur disa qindra punonjës të huaj, këtë vit nevoja shkon në disa mijëra që duhet të vinë. Në rrasë e vitën e kaluar e kishim me qindra, këtë vit do ta kemi me mijëra punonjës të huaj që do të vinë në qytetin e Vlorës dhe deri në Sarand. Kjo për faktin që nuk diskutohen më pagat, sepse s'ka asnjëri problem me pagat, por nuk kam punonjës të lirë që kërkojmë punë. Në stafin e guzhinës po shkojmë në Turqinë, në stafin e mirëmbajtje po shkojmë në Indi, po sillim nga India, për pjesën e sanitarëve po shikojmë Nepalin. Shifrat e deri tanishme tregojnë se prurjet e turistëve nga Bregdeti i Vlorës e deri në Imar, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, janë në masën 20% më të larta, shifër e cila pritet të rritet akoma me afrimin e muajve të verës. Qëndrojmë te turizmi tani, meqense prekëm pak Vlorën dhe cila është pyetja për cilin ju ngacmëm edhe ju dhe do të jetë një nga temat tona pas pak. Sa shpenzojmë për pushimet tona? Edhe kemi vënë disa përgjigje atje, kemi disa provokative me të vërtetën, por që për të parë se ku jemi të gjithë. Edhe e kemi nisur sigurisht nga një shumë minimale prej 10 deri në 50 mijë lekësh, flasim të reja gjithmonë, se nuk lejohet më tani të ndash ato. Mirë, këtu kemi 33%, ë? Po ta shikosh. Është një pjesë e madhe dhe po të shohim edhe komentet janë të shumtë qytetarë. Ajo që më bën përshtypje është që përqindja më të larta janë tek ata që shpenzojnë shumë dhe ata që shpenzojnë shumë pak. Po pra, janë dy skajet, nuk ka të mesme. Po thoja që ka pasur edhe shumë komente të qytetarëve, të cilët sigurisht janë pak kënaqur me standardin e jetesës në Shqipëri edhe cilët thonë me të drejtë që ndoshta nuk e kanë mundësinë për të pushuar dhe për të shpenzuar. Ne nuk shkojmë fare për pushime thotë dikush, sa ish lek marrin pension, kështu që nuk ja vlen.
pushimet e plazhin i shohin vetëm në televizor, thot dikush tjetër. Unë kuptoj që shtresa mesatare nuk ka, thot është dikush, por nuk ka ose ka të varfër apo të pasur, pra nuk ka një shtresë të mesme. Thot do na rezervoni ndonjë javë pushimin edhe që nuk i kapim ato shifra fare që keni vënë aty. Fiks. Nuk argjëm dot asnjë lek për pushimin, nuk nxjerrim dot muajin, thot dikush tjetër, pra pjesa më e madhe ata që na kanë shkruar mesa duket janë ata që kanë probleme për të menaxhuar të ardhurat e tyre, sepse ndoshta paguhen pak, ndoshta sidomos pensionistët me gjitha që e kanë akoma më të vështirë dhe që le ta pranojnë pushimet për ta shpeshher bëjnë luks. Kështu që ne do t'ju japim disa këshilla pikërisht me Julin, që ka ato aventurat e Julit ndryshe, sepse ai është i shquar pikërisht për këto, për të bërë pushime me pak buxhet, kështu që mund na japin ndonjë ide më tepër dhe do ta. Jo, tani do ta pyesim Julin, na thotë sa vërtet është 50 euro të rish një muaj në Spanjë. Duket absurd në plan par, por që ja ka dalë Julin. Ja ka dalë edhe të thet deri në Serbi në rrugën e kthimit duke pasur 1 euro dhe nga Serbia pastaj ka qenë me duar në xhepa e kanë sjellur pastaj deri në. Me sa duket ka edhe kështu. Ne nuk po themi edhe që të stërmundohemi në këtë far forme, se në fund fundit po shkojmë për pushime, nuk po shkojmë. Sigurisht dikush është familjar, me siguri thotë dakor, aventura është e bukur për TK, po jo për mua. Ata që janë të natyrës si Juli, ndoshta mund të marrin edhe adrenalin më shumë kështu kur ke për të kthyer edhe s'ka ngelur më lekë. E drejtë. Okay. Pas pak do ta presim Julin pas orës 9 zonën e zotrin kalendarit tani me ngjarjet e 29 prillit, çfarë ka ndodhur me rëndësi ndër vite ju atë tregojmë tani. Një 1429. Jeanne d'Arc drejton rezistencën e francezëve kundër anglezëve në Orleans. Gjatë një sulmi mbi një fortes tjetër angleze, ato i plagosi një shigjet. Nuk mund të mbante dot vetë flamurin, por ngarkoi një ushtar që ta ngrinte atë mbi mur. Me të ngritur flamuri, francezët sulmuan nga të gjitha anët, u ngjitën mbi mur dhe morën fortesën. Menjëherë pas kësaj, anglezët e hoqën rrethimin. 1945. Adolf Hitler martohet në bunker me Eva Braun, ndërsa të nesërmen vetvriten. Përpara se të kryenin aktin e vetvrasjes brenda bunkerit ku ishte ngujuar për 105 ditë, Hitleri do të ndërmerrte dy veprime. Së pari, përmes sekretares, do të shkruante testamentin e tij duke shpallur tradhëtarët e radhës, por duke përcaktuar edhe pasardhësin e tij. Së dyti, do të martohej me Eva Braun. 1967. Muhammed Aliu e refuzon thirrjen për shërbim ushtarak e me këtë rast i merret edhe titulli kampionit. 1974. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Richard Nixon njofton publikimin e transkripteve të shtëpisë bardh në lidhje me skandalin e Watergate. 1980. U nda nga jeta shkrimtari, skenaristi, regjizori dhe producenti anglo-amerikan Alfred Hitchcock, më i famshëm i filmave kriminalistik dhe horror. 1991. Një uragan i fuqishëm goditi Bangladeshin, duke u marrë jetën rreth 138.000 njerëzve. 2011. Zhvillohet në Westminster Abbey në Londër dasma e princit William dhe Catherine Middleton. Ceremonia u ndoq live nga mbi 10 milion shikues. Kështë të dhe një histori dhe kemi mundësi për ata që nuk e kanë kapur do të ta shojnë për sëri gjatë programit, nërkohë që tani është momenti të shojnë pak trafikun për gjitha ata që po lëvizin, është e hënë sot, lëvizin njerëzit në përpunëra, në përshkollëra, për qef, në kafe, ndo është adikush që është të shimë abrona. Po që le të shojnë pak se si është në trafiku tani, bjenë sy pak qarkullim i shtuar në zonën e Aliasit në rrugën Myslym Keta, tani që po shohim duke e zmaduar hartën, ka pak trafik atje, nuk e di se çfarë mund të ketë ndodhur, por që do të jetë pak e vështirë për të qarkulluar në këtë segment rrugor në këtë orë të ditës. 7:14 minuta është nën ora, ndërkohë që Aulona shohim që kemi të përditësuar tani edhe stacionet e autobuzeve së fundi në hartën e Google Maps, shohim që kudo tani mund të dallojmë edhe ku janë stacionet e autobusëve dhe ndoshta ka lehtësira edhe për të kuptuar se si mund të qarkullosh. Kjo ndoshta është një mundësi e mirë për turistët që vinë gjatë sezonit në Shqipëri. Gjithsesi, për t'ju rikthyer trafikut, shohim pak qarkullim tani edhe te kryqëzimi i spitalit, ndërkohë që përpara saj rruga është e boshatisur edhe në pjesët e poshtme të Unazës vogël kryeqytetit, rruga Bardhyl, shohim është e lirë për të qarkulluar, edhe kryqëzimi i Hoxha Tasim,
shumë pak lëvizje këtu në dy drejtimet për nga pazari ri edhe këtej nga sheshi Xhamllikut. Duke zbritur bosh për tek Bryli, nuk do të keni as pak vështirësi në këtë nyje të rëndësishme të kryeqytetit. Trafik shfaqet pak në zonat ndryshme në rrugën Alidemi, e shohim këtu pranë sheshit Shamëria tek kompleksi sportiv apo ish parku i Alidemit, shohim që ka trafik përpara, ndërkohë që në tutje në bulevard, rruga duke dhe boshatisur, të paktën me një vështrim të shpejt, nëse a edhe martë të skrye qytetit një lartë, duke që unaza e vogël është e lirë për të qarkulluar. Ka pak grumbullim makinash këtu tek ish parku i shtatë gjuzhave, po flasim për rrugën Elbasanit, pa edhe kjo një panoram e zakonshme, ndërkohë që më tutje pastaj, shohim tek bloku Vasil Shanto, as atje nuk ka lëvizje, as tek 21 dhjetori, pra nëse është edhe rreth rrotullimi zogut Zia Vlona pa trafik, do të thotë që kemi një unaz të vogël kryq qytetit që mund të shërbejë edhe për nuk e di, do të ishte e bukur për gara sot me makina për Formula 1 sepse është e gjitha e boshatisur. Shohim pastaj më tutje, i gjithë kryeqyteti është i lirë sot, mund të qarkulloni lirshëm sepse me sa duket ende nuk ka dalë në rrugë pjesa më e madhe e qytetarëve, edhe tek zona e kombinatit Myslym Keta duket okay, me një përshëndrim të vogël të makinave, por asgjë për të shqetësuar sepse duhet të qarkulloj shpejt me çka përshtypje. Edhe kthesa e kamzës mëngjesin e sotëm është e lirë, ndryshe nga që flasim edhe raportojmë gjatë ditëve në përgjithësi, po me sa duket trafiku është përqendruar pak më sipër tek kthesa e kamzës, tek ura institutit, edhe në kodër kamës, deri tek Universiteti Bujqësor. Për ndryshe, pastaj e thash Aulona, në unaz ke qef të ecësh sot, nga do duash të shkosh. Kështu që burra tani. Me Terezi po. Dini pak më herët, nuk është ide e keqe, kështu që mund të arrini në kohë. Po, sepse pastaj ngarkohet edhe mos thoni që nuk ju famë. Mirë, po gjithsesi një gjë është e sigurt që është mëngjes me diell, një mëngjes me një qiell të pastër, kështu që të shohim me aromë të mirë lulesh dhe pemësh. Po, edhe dritë shumë sot. Mëngjes Kris dhe Vlona, në fakt o burra pa makina të dalin shëtitje. Po, dita e sotme është fantastike, temperatura mjaft komode në orët e mëngjesit. Mesdita do të jetë pak e bezdisshme, pasi do të ketë temperatura më të lartë se normaliteti, presim 30 gradë sot në mesditë, por diell në të gjithë territorin shqiptar. Në grafikat e modit kemi lënë pak vranësirë, kjo kryesisht në zonat juglindore dhe lindore gjatë pjesës së dytë të ditës, më gjatë mëngjesit sotëm është në diell në të gjithë territorin shqiptar. Termometri minimal shënon rreth 6 gradë në zonat e thellëmalore, ndërkohë në zonat e ulëta dhe bregdet termometri luhatet nga 10-11 në zonat e ulëta deri në 12 gradë Celsius, përgjithsisht në vijën bregdetare nga Velipoja dhe deri poshtë në Saranë. Në orët e mesditës presim një rritje të lehtë të temperaturave krahasuar me fundjavën, pasi në fundjavë shënuar 28 gradë Celsius, ne sot presim 30 gradë Celsius. Vlerë maksimale kjo në disa nga qytetet, mund të citojmë në presim në qarkun e Elbasanit, të Fierit, të Beratit, Gjirokastrës, presim një maksimum për 30 gradësh, ndërko via bregdetare dhe qytetet në vijën bregdetare do të shënojnë rreth 28. 26 gradë Celsius shënon maksimumi sot, edhe në zonat malore, si në veri lindje, ashtu edhe në juglindje, temperatura këto mjaft komode për ditën e sotme, temperatura që takojnë qershorit dhe kështu ka qenë moti gjatë muajit prill me kapërcimi. Jemi në ditën e parafundit, jemi në kushte fantastike të shohim kështu mbyllet, nuk duhet fshehur, kështu mbyllet. Me kushte fantastike të motit të shpresojmë që maji nuk do të jetë me këto kapërcimet nga dita në ditë sepse ky prill i 2024-s mendoj që është në ato muaj që mbajnë rekord për kapërcimet, ditë mjaft të nxehta se nuk është hera parë që shënojmë 30 gradë Celsius. Nga ditë mjaft të nxehta dhe me diell si ditë qershori apo korriku, më pas në një interval kohor 48 orësh kalon direkt në kushtet e motit të dimrit, 5 ngjarje me rishë dëbore kemi patur gjatë prillit. Edhe pse duket sikur maji, të shpresojmë që nuk do na bëjë ndonjë hata si në prillet. Por ato plakat i përcollën, domethënë. Plakat i përcollën Aulona, por maji ka një tjetër legjendë të saj që quhen engjëjt e majit, zbresin nga Skandinavia drejt jugut. Jo, flasim një herë tjetër për këtë. Çfarë ishte kjo? Të shijojmë ditën e diellit sot. Engjëjt e majit. Edhe ku? Engjëjt e ngrirë të veriut që zbresin nga Skandinavia drejt jugut të kontinentit, vinë me dhe që të bëjnë pak. Domethënë do të ishte Ato vinë gjithmonë, ata?
vin gjithmonë çdo vit, por të shijojmë diellin sot, por edhe nesër më pas flasim nga data 1 ose 2 maj për këtë çështje. Okej, ta jam mirë. Në pritje të ëngjëjve të maj që vijnë nga Skandinavia, shijojmë diellin sot. Shijojmë diellin sot, që më sa duket do të jetë prezant. Tani shkojmë tek fotot e ditës dhe këtu ka lajm interesant. Shohim mediat online, do shohim aty CNN edhe CNN titujt më të rëndësishëm. Informacion tani do të shohim pak titujt e A2 CNN, ja çfarë kanë faqen e parë të websajtit tonë, më pas do të kapërcemi një herë edhe në CNN. Atëherë shohim faqen e parë të A2 CNN-it. Tregtia me rajonin në Ngër që realizoi me vetëm 8% të volumit tregtar, pasi Shqipëria realizoi me vendet e rajonit, Serbinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut rreth 8% të volumit tregtar, pra pikërisht në 3 muajt e parë të 2024-s. Shumë të tjera zhvillime, është reagimi i kryeministres italiane për investigimin e Rai 3, Meloni ka mbrojtur Ramën e kanë linçuar vetëm se ndihmoi Italinë. Shohim më poshtë të tjera momente, gjithçka në shërbim të turizmit, Vlora me 300 biznese të reja, por mungon krau i punës. Ecim më poshtë dhe shohim se si Zoti Basha, Lulzim Basha pra diferencon shqiptarët, ata jashtë vendit më të emancipuar, thot ai në takimet e turin që ka ndërmarrë. Shohim nga politika, Komisioni për Dezinformimin është zonja Tabaku që shprehet se Partia Demokratike të marrë pjesë, por të zgjerohet objekti i punës së këtij komisioni. Kanosi me fik të miturit në Vlorë arrestohet 30 vjeçari, është ky lajm që vjen nga Kronika. Gjeni më poshtë dëditarin e fundjavës, Merion Dushin, tema dhe tëftuarit e ti, i keni të plota bisedat këtu në faqen A2 CNN-i dhe në kanalin e YouTube-it gjithashtu. Nga ekonomia, shohim se si tregu i përbashkët europian shënon 1 miliard euro drejt Shqipërisë. Shohim reagimin e Zotit Manja, Ministrit Manja, i cili ka reaguar pas shpërthimit në shtëpinë e gjyqtarit, duke cilësuar atë si një akt buracak për të intimiduar drejtsinë. Shohim më poshtë të tjera ngjarje në Shkodër. Andran Teren është muzika dhe veshjet e viteve 40-50 që kanë zbritur në qytetin e Shkodrës. Shohim nga rajoni, do të keni probleme, palajmërimi i Dodik nuk ka arsye të qëndrojmë me Bosnjën. Tanke amerikane, turq, francez e gjerman, Putin ekspozon në Moskë trofet e luftës në Ukrainë. Izraeli bindet Shtetet Bashkuara të Amerikës, publikon pamjet e skeles detare ku do priten ndihmat humanitare në Gaza. Zgjedhjet në Bashkimin Evropian, Gjorgja Meloni ka shpallë tani më kandidaturën pra për Parlamentin Evropian, po kandidoi kundër një 6-vjeçari, është Biden që ironizon Trump në darkën e korespondentëve. Nga showbizi shohim se si ka patur të lashe për modelin Gisele Bündchen, pasi e ka ndaluar policia, ajo ndërkohë shpërthen në lot, duke thënë se më përndjekin paparacët, nuk jetoj dot e qetë, ka thënë ajo ndër të tjera. Shohim se si sonda më e vjetër e NASA-s bëhet e gjallë pas 5 muajsh në terr, janë këto të tjera zhvillime, por qëndrojmë sërish si për herë tek faqja e parë e CNN-it, shohim
më gjërë dhe gjatë zhvillimet në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe jo vetëm. Ja titulli kryesor në CNN, zonat e zotrim Biden shkundër nostalgjisë për mandatin e parë të Donald Trump. 6 muaj para zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një klimë paqëndrueshme politike thuhet këtu, po nxjerr sprova për sprova shumëta për dy kandidatët me të meta. Sondazhi i CNN thot Trump ruan e përsindaj Bidenit. Ndërkohë ka një investigim të CNN-it. CNN e tonë se Trump rizgjidhet, a i planifikon të shpërbëj departamentet të tëra, qeveritare, thuhet këtu. Një tjetër analizë fletë për keq informimin që ka krijuar një botë alternative për disa Amerikanë dhe fundit përsa i përket përballjes Trump-Biden. Trump dhe DeSantis takohen për bisedën e parë që kur guvernatori Floridas u largua nga zgjedhjet paraprake të republikanëve. Ndërko, më tutje, gjejmë, fituesi surpriz në betejën tregtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Kinën. Kina shkon dhe merr avantazhin ushtarak ndaj Shteteve të Bashkuara, ndërko që Xi Jinping mbikëqyr riparimin e forcave të armatosura. Legjislacioni, i cili mund të ndaloj TikTok, tashmë është një ligj. Çfar ndodh më pas, shtrohet pyetja në CNN. Rusia po bën fitimet mëtejshme në Ukrainën lindore, po bën përparime. Generalin pension flet për atë që duhet të ndodhë më pas, që Ukraina të ecë përpara në luftën e saj me Rusin. Dy ushtarak Ukrainas vrarë me thikë në Gjermani, një shtetas rus arestohet. Shojë për tutje disa përticime të drejtë për drejta. Universiteti Amerikan thotë se do të ndaloj dhurata dhe grantet nga Boeing në mes të protestave në kampus. Sanders shpreh mbështetje për protestat pro-palestineze, ndërsa dënon të gjitha format e fanatizmit. Mendimi se jam një student hebre në Yale, ja çfarë gabojnë të gjithë për protestat. Shkëndijat fluturojnë ndërsa linjat e energjisë janë goditur nga tornado në Kinë. Blinken drejt udhëtimit në Izrael, vendet tjera të lindjes mesme, mes negociatave të ngecura. Ka një opinion këtu në faqen e parë, flet për Joe Biden, i cili duhet të bëhet i vërtet me Ukrainën edhe me Izraelin. E ndërkohë, kompania e automobilëve Rolls-Royce zgjerohet për të kujdesur edhe më shumë tashmë për klientët edhe më të pasur. Shohim edhe disa titujt tjerë këtu në CNN, a duhet që bota të ketë një Titanic të dytë? Një bilioner mendon se po. E ndërkohë, turizmi në Hawaj është në qendër të vëmendjes në faqen e parë të CNN-it, apo një orë prej ari e cila ka qenë në dorën e një prej pasagjerve më të pasur, më pasanik në bordin e Titanicut, është shitur për 1.5 milion dollar. Ndoshta pak e kanë shitur Aulona, edhe më shumë mund të shisnin me atë vlerë që ajo ka. Ka një video që tregon një avion të Lufthansës tani i cili ka pasur probleme në ulje, është ulur në fakt, po duket sikur ka kërcyer edhe është ngjitur përsëri në ajër. Apo titujt të tjerë si ajo e Leo Messi që ka shënuar 2 gola dhe ka thyer 2 rekorde në Major League Soccer në kampionatin amerikan. Edhe titujt që lidhen me polemika tashmë edhe me debatet që ka pasur Mohamed Salah me trajnerin Jurgen Klopp përsa i përket të ardhmes tek Liverpool, apo ndryshe edhe në turizëm. Nuk ishte që kur në Itali thuhet këtu më përpara, por në 24 ora i bleu në një shtëpi dhe i kushtoi vetëm 13.000 dollar. Pra po shohim herë pas here qytetar të shumtë amerikanë, sidomos të cilët shkojnë në Evropë edhe mrekullohen atje me jetën që gjejnë ndryshe nga Shtetet e Bashkuara, blejnë shtëpi dhe nisin një jetë të re. Ka gjithashtu zhvillime përsa i përket albumit të ri të Taylor Swift, e cila ka hyrë më një herë në top listat e revistave muzikore, e shumë e shumë të tjera këtu, një ADN antike, le të themi, ka hedhur dritë mbi një perandori misterioze. I gjeni të gjitha në faqen e parë të CNN-it me detaje për gjithë ju që jeni të interesuar, mjafton të shkruani CNN ose nëse keni dëshirë mund të shkruani edhe A2 CNN pastaj sepse shumë prej atyre materialeve do të gjeni të përkthyera edhe në faqen tonë.
Shumë mirë atëherë, por me të tjera lajme do të njohim pak më vonë, por do të qëndrojmë në faktet e aktualitetit, së mosai politik. Do të jemi me gazetarin Ervin Koçi për të komentuar zhvillimet politike në vend, ku vëmendjen kryesore ka zënë replika e kryeministrit Rama me autorin e emisionit Reporter Rai 3. Këto dhe të tjera tema që vijnë nga politika e komentojmë pas pak në program. Rikthehemi. Është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferenc. Auto blinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet dritës. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Paraja lëviz botën. Gjithë secili prej nesh ka një faturë për të paguar. Nga faturat e dritave tek taksat e makinës, nga ushqimet e shportës tek investimet e luksit, nga fatura e celularit tek shkollimi i fëmijëve. Të gjithë kanë një faturë për të paguar. Investimet e rëndësishme. Kërkojnë informacionet e duhura. Impakti ekonomik. Reflektohet përmes analizave konkrete. Si duhet jetë? Kështu duhet jetë. Se po, edhe është 75% e Tiranë. Sa tatim kanë paguar i nderuar? 5 milionë poshtë, po. Zero tati. Kur në qendër të Tiranës vetë nga 70 person... milionë euro investim. Do të thotë ndërpresë, atëherë më drejt ju se un po flis ja. Më dëgjoj. Sa para ka marrë ai ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debat të vazhdueshëm. A2 Business. Nga Aurora Sulçe. Mbrëma, mirë se vini në debatin e A2 CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri shkelin e tërës në kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit ma të qëfar bëbën drejtësia me politikën sot? Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjen për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga e hëna në Tente në orën 20:30. Rikthehemi me informacionet në dita jonë. Stuhi të forta është përthyer në disa pjesë të Oklahomës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke shkaktuar dy viktima. E dila shënoi dhe ditën e tretë të motit të keq në të gjithë shtetet. Më shumë se 22 milion njerëz janë në kërcënimin e stuhive të fuqishme në Texas, në Louisiana, në Arkansas gjithashtu. Një tjetër video publikohet nga Hamas me dy pengje nga sulmi shtatëtorit që kërkojnë ndërmjetësimin dhe lirin për të bashkuar me familjet e tyre. Rreth 250 izraelit dhe të huaj u morën pengje të sulmit Hamas i cili vrau rreth 1200 persona. Përse deri tani janë vrarë më shumë se 34.000 palestinës si pas autoritetet shëndetësore në Gazën e sunduar nga Hamasi. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken fluturoi nga baza e përbashkët Andrews drejt Arabisë Saudite. Të ënën dhe të martën do të diskutojë me partnerët rajonal përpjekjet për të arritur një armpushim në Gaza dhe lirimin e pengjeve izraelite. Gjatë vizitës së tij dytore, Blinken do të marrë pjesë edhe në një takim ministror të Këshillit të Bashkëpunimit të Gjirit, duke punuar për të avancuar koordinimin e sigurisë në rajon. Në fokus do të jetë edhe rritja e fundit të ndihmës humanitare që po dërgohet në Gaza, ku do të nënvizojë edhe rëndësinë e sigurimit të rritjes së qendrës.
arsyeshme. Nuk ka një plan për vizitë në Izrael në këtë udhtim të fundit të tij. Dhe pikërisht Izraeli bindet aleatit historik. Ushtria amerikane ka filluar ndërtimin e një skele detare që do të mundësojë mbrritjen e ndihmave humanitare në Gaza. Ndërtimi është pjesë e një përpjekje për të shmangur urinë në enklavën palestineze 5 muaj pas fushatës ushtarake të Izraelit kundër Hamasit. Dhe nga Izraeli ka një shkem pak dhe në Ukrajinë, sepse një thirrje të së fundmi, pikërisht mbrëmjen e së dielës, presidenti Volodymyr Zelensky është përgjëruar për sistemin mbrojtës ajror Patriot për të mposhtur Rusinë. Ka kërkuar gjithashtu nisjen e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian, si dhe ta ftojë Ukrainën në NATO. Ми на всіх рівнях взаємодіємо з партнерами. Президент України Володимир Зеленський лутить сирійський комунітетів ndërkombëtar që të nxitojë dhe të ofrojë më shumë mbrojtje ajrore, të fillojë bisedimet formale që vendi i tij të hyjë në Bashkimin Evropian dhe të ftojë Ukrainën të bashkohet me NATO-n. Kjo deklaratë e tij vjen në një kohë kur komandanti i përgjithshëm i Ukrainës ka thënë se situata në vijën e frontit është përkeqësuar përballë sulmeve të shumta ruse. Oleksandr Sirski tha se forcat ukrainase ishin tërhequr nga pozicionet në rajonin lindor të Donetskut. Forcat ukrainase përballen me një pozicion përkeqësues në lindje dhe presin dorëzimin e armëve amerikane pas miratimit të 23 prillit nga Kongresi i një pakete ndihme prej 61 miliard dollarësh pas muajsh vonese. Zelenski ka kërkuar vazhdimisht sisteme të tjera mbrojtje ajrore, veçanërisht sistemin Patriot. Zelenski tha se kishte folur me udhëheqësin e pakicës së dhomës së përfaqësuesve në SBA dhe falenderoi Kongresin për miratimin e paketës së ndihmës, duke shtuar se Ukraina po punonte me të gjithë partnerët për të arritur një shpejtësi të dërgesave që do t'i lejonte Ukrainës të ruante pozicionet e saj dhe të prishte planin e luftës ruse. Me hyrje në Bashkimin Evropian, Zelenski tha se Ukraina kishte përmbushur të gjitha kushtet për fillimin e bisedimeve të pranimit dhe tani, pala e Bashkimit Evropian, duhej të përmbush detyrimet e saj. Okay. Zelenski që përgjërohet edhe nuk ka faj, sepse ai shumë vatra të reja po hapen tani edhe fokusi po ikën nga lufta në Ukrainë. Ka faj, jo, sepse janë momentet vështira. Përballë një agresioni rus që sa vjen edhe zgjerohet në territoret lindore atje, normalisht që sytë të gjithë mbështetjen do ta ketë nga Shtetet e Bashkuara, por që do të shohim se si do shkojnë gjërat atje. Ne shohim pak tani se si është moti në rajon, e bëjmë gjithmonë, shohim motin se si është në vendin tonë, në rajon dhe pastaj shojmë edhe ditët në vijim në Shqipëri, por Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut. Diell, diell, diell gjithdita sot në Prishtinë, diell pjesa më e madhe e Kosovës, Veriu dhe zonat lindore me diell, ka pak vranësirë në pjesën e dytë të ditës së sotme, do thosha Peja Gjakova, edhe diçka më në jug Prizreni, pjesa tjetër e Kosovës vetëm diell pa vranësirë fare. Te momenti ka shënuar rritje në orët e mëngjesit, rritja do vijojë edhe në mesditë, 5 gradë shënon minimumi për Kosovën, ndërsa në orët e mesditës do të kemi 25 gradë në disa nga qytetet e Republikës së Kosovës. E njëjta situatë për Maqedoninë e Veriut, ku termometri i mëngjesit qëndron në vlerat minimale rreth 5 gradëve, kemi rreth 27 maksimumet sot në mesditë. Maqedonia paraqitet me këtë lime, në zonat jugore të saj do të ketë vranësira në pjesën e dytë të ditës së sotme. Mali i Zi, thjellime në vijën bregdetare, ndërsa në zonat në gjysmën veriore do të thoshte do të ketë brendësia në pjesën e dytë të ditës, nuk ka rreshje sot në rajon, të paktën për këtë rajonin e ngushtë rreth territorit shqiptar, termometri maksimal ngjitet në 28 gradë Celsius edhe për Malin e Zi. Kryesisht thjellimi në rajon për ditën e sotme dhe jo vetëm rreth e qark Shqipërisë për Malin e Zi, Kosovën dhe Maqedoninë, por në një pjesë të konsiderueshme të rajonit të Ballkanit, shumë shpejt veriu ballafaqohet sërish me rreshje, por neve do të na duhet të presim. Shqipëria, Kosova, Mali i Zi dhe Maqedonia do të vijojnë me diell jo vetëm sot, por edhe 24 orëshin vijues. Ky është informacioni i motit për rajone. Ka pak surpriza kemi. Tashi ne kemi ato udhëtimet. Po, e di që këtë radhë do na çosh në një vend që njohim thuajse fare, ëh. Okay. Jemi në Kazakistan, në qytetin Astana. Astana, besoj Krist, unë mbaj mend që janë organizuar kampionata, apo ndeshja, apo e ngatrojmë në një krye qytet tjetër. Jo, është ekip futbolli, edhe kemi pasur futbollistë shqiptarë që kanë luajtur tek Astana, okay. Në fakt. Okay.
Vetëm për peshngritje dhe për mundje i njo këta kazakët. Po shumë interesant, jam kurioze në fakt nëse të se... Thank you.
We'll be right back.
We'll be right back.
We'll be right back.
There's Asani now. Asani will let fly. That might turn into a big deal. Do ditë, nga e hëna në të premte, në orën 16:30, A2 Sport, një program nga Dea Kozma. Themi në program tani për të parë pak se si do të jetë modi për gjatë rreditës së ardhmë ditë dhe themi neve po a do të mbaj dielli? Kjo është çështja. A do të mbaj dielli tani? Se këto do të mbaj. Kjo është pyetja. Po, a do të mbaj? Ose sa gjatë do të mbaj? Se mërkurën deri mërkurën. Nga mesdita dhe në vijim në presim prezencë reshe. Janë të pakta të mërkurën dhe të enjten, megjithatë prishet kjo tabloja kaq e kthjellët diell në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe Malinezi, mund ketë vetëm rrebeshje të afat shkurtra gjatë ditës së enjte. Konkretisht, edhe ditën e martë ne vijojmë pak a shumë në të njëjtën tablo sinoptike kthjellimet vranësira kalimtare. Vranësirat bën të dukshme fillimisht në zonat jugore, nesër gjatë paradites, nga skaj jugor ngjiten drejt qendrës dhe veriut duke bërë që pjesa e dytë e ditës së nesërme të ketë vranësira të dukshme në të gjithë territorin shqiptar. Është dita e mërkurë ajo e cila sjell dhe prezencë të rreshive të pakta thuajse në të gjithë territorin shqiptar, rreshje të cilat mbeten prezente dhe gjatë ditës së enjte ku her pas herë do të kemi fuqizim të vranësirave dhe rrebesha afat shkurtra. Ajo çfarë vlen tek sot është fakti që termometri qëndron në vlera mjaft të larta. Ne sot presim një maksimum për 30 gradësh, një maksimum i cili ruhet edhe për ditën e nesërme 30 gradë sërish, maksimumi i ditës së nesërme. Kjo për shkak të masave ajrore nga Afrika. Masa ajrore të cilat janë bërë tashmë shoqjet e ngushta të krisit, sillin pluhur dhe grimca rrëre nga Saharaja dhe në fakt... Si ato të Athinës? Po, jo, si të Athinës, sot dhe nesër përqendrimi është diku ke 40 mikrogram për metrë kub, presim që të mërkurën dhe të enjten të ketë një përqendrim më të lartë rreth 2 fishi, pra rreth 70 mikrogram për metrë kub, disi më i ndjeshëm, dhe shirat që do të bijen të nderuar shikues, do të jenë sërish të kontaminuar, pra do jenë shirat të ngjyrosur, me pluhur dhe rërë të Afrikës. Termometri sekundër tham që ndronë në vlerat larta dhe gjatë ditës së martë 30 gradë, por të mërkurën dhe vijim në presim stabilizim të temperaturave. Nuk janë temperatura tipike të muajit në cilin ndodhemi, prandaj dhe nga enjtja ne zbresim në vlerat tipike të, në fakt, tipike të fundit të prillit, por ne harrojmë që të mërkurën kalojmë në muajin maj, 5 dhe 24 gradë Celsius. Nga 6-30 që ne jemi sot, por edhe gjatë ditës së nesërme, zbresim në 5, një rënje lehtë në orët e mëngjesit, dhe zbresim me 4 deri në 6 gradë në vlerat maksimale për ditën e enjte. Pra 30 gradë maksimumi sot, 30 gradë ruhet maksimumi për ditën e martë, e mërkura sill një 2 apo 3 gradë rënje, me 2-3 gradë shënon sërish një rënje tjetër mesdite e së enjtes, stabilizojnë kushtet e motit dhe në fakt ditët e para të majit janë të paqëndrueshme. Fatmirësisht nuk ka rrebeshe, por ka luhatje të vlerave termike sikundër her pasere. Vranësirat janë kur e fjalat do thosha për ditët e para të majit, rreshjet janë prezente, por shumicën e rasteve janë në rreshje të pakta. Nuk presim ndonjë hata të paktën deri nga data 7 apo 8 maj dhe më pas të shohim sepse rikujtojmë të gjithë ata që na ndjekin dhe siç kemi bërë bisedat së bashku her pasere, jemi në fazën neutrale të El Niños. Dhe nëse kalojmë në fazën e La Niñas, do ishim me fatë, sepse i bie që vera të jetë, stina e verës të mos jetë ajo vera përvëluese që ne jemi mësuar këto 5-6 vite të jetë një verë më afër normalitetit, me cilin normalitetit të klimës mezetare. Kjo është e gjitha. Të shpresojmë jemi ende me një pikë pyetje të madhe se çfarë do ndodhë në verën e 2024-s. Edhe ne që punojmë për ditë me atë çështje,
nuk jemi shumë të sigur se çfarë do të ndodhë. E mirë, po sa të më shumë të ikin muajt, besoj që edhe më afër jeni për një projekcion. Po besoj që brenda maj do kemi një ide më shumë, një konkluzion më të kristalizuar. Është larg El Niño, ha, Tanja? Sa më larg El Niño? Sa më larg El Niño? Shumë. Shumë i keq në verë, por shumë i mirë në dimër. E, mirë, vërtet. Okej, mirë, ja, ku imësua me këtë parashikim. Për informacionet dhe modit ditë në sotme, ndërko, ne tani do të futemi pak në atmosferë politike, edhe për parës të presim Ervin Koçi në studio. Kujtojmë pak që kryeministra italiane Giorgia Meloni i ka dalë në krah homologut shqiptar Edi Rama. Normalisht, e prisnim, nuk është se ishte diçka që nuk e prisnim, pas debatit krijuar që nga publikimi i dokumentarit investigativ nga emisioni Report në televizionin Rai 3. Dhe në fakt pasi shpalli zyrtarisht kandidaturën e saj për zgjedhjet europiane nga Konventa e Vëllezërve të Italisë, shefja e ekzekutivit italian kritikoi Rai 3 duke thënë se sulmuan të majtin Edi Rama vetëm pse qeveria shqiptare vendosi të ndihmojë Italinë dhe qeverinë e saj të qendrës së djathtë. Poi abbiamo stretto un accordo con Edi Rama. Ne kemi nënshkruar një marrëveshje me Edi Ramën, kryeministrin socialist të Shqipërisë, për të hapur dy qendra atje, për të lehtësuar presionin e emigrantëve në brigjet tona. Pasi bën gjithçka për të bojkotuar marrëveshjet me Egjiptin dhe Tunizin, e majta ka arritur që të propozojë e të përjashtojë nga socialistët europianë Edi Ramën, pasi ka guxuar të ndihmojë dhe të vendoset në dispozicion të qeverisë së qendrës së djathtë për të ndihmuar Italinë. Invece di ringraziarlo per aver Në vend që ta falenderojnë që reagoi në emër të solidaritetit evropian, e kanë linçuar atë. Il servizio pubblico italiano. Për më shumë shërbimi publik italian Telemeloni, e keni parasysh ju Telemelonin. Telemeloni ka bërë një kronik për qendrat në Shqipëri, në të cilën në pjesën më të madhe paraqitet e gjithë Shqipëria si një shtet i narkotrafikut. Albania come una sorta di narcostato. Allora, aiutatemi. Atëherë më ndihmoni, ju lutem, që t'i dërgojmë Edi Ramës dhe gjithë popullit shqiptar solidaritetin ton, që po linçohen vetëm se kanë kërkuar të ndihmojnë kombin ton. Linçati solo per aver tentato di aiutare la nostra nazione. Dhe nisi pikërisht nga këtu, nga dhe bisedën me Ervin Koçi në studio, mirëmëngjes Vin, mirë se vini. Ardhur, dueli Rama dhe le ta themi televizioni Rai 3. Meloni, që thot Edi Rama është sulmuar për shkak se u sulmova unë, për shkak të marrëveshjes atij për emigrantët, por që duket një sagë që do të vazhdojë edhe me pikpyetje të mëdha në fakt. Gjithë reportazhi që u transmetua në televizionin Rai 3 kishte bënte me marrëveshjen që kanë nënshkruar qeveria shqiptare me qeverinë italiane sa i përket ngritjes qendërprice. Mënyra e trajtimit të reportazhit ku kishte edhe ato elemente apo ngjyrime sa i përket qeverisë shqiptare, gjithë lidhej kryesisht me marrëveshjen, me idenë që shteti italian bën marrëveshje me qeveri e cila sipas tyre ka shumë pikpyetje të tjera etj. Dhe logjikisht duke marrë për bazë që qeveria shqiptare u vën në qendër sulmeve nga mediat italiane se përket se marrëveshjes dhe vetë kryeministri italian në ditën e mbrojtjes. Dhe aq më shumë duke njohur edhe relatat, mund të themi bashkëpunuese ndërmjet dy kryeministër, kryeministrës italiane dhe kryeministrit shqiptar. Jo më larg se 10 muaj më parë ajo ishte në Shqipëri duke kaluar pushimin veror dhe si e ftuar e kryeministrit Edi Rama. Mund të themi jemi vetëm qeveri e cila kemi pranuar bëjmë marrëveshje të tillë me Italinë, logjikisht kryeminist italian do ditë si mbrojtja dhe ndaj, më themi, etiketimeve që ishin bërë dhe me Shqipërisë në atë reportazh. Dhe që le të themi për të saksuar, sepse po shikoja dje pak dhe një intervistë që kishte dhënë vetë autori i programit, i cili replikonte ndaj asaj çka tha dhe zonja Meloni, duke thënë që ne nuk jemi kundër popullit shqiptar, sepse ajo i bëri thirrje pra të mbështesim Edi Ramën dhe popullin shqiptar në këtë linçim që u zhbër atyre. Ne nuk jemi kundër popullit shqiptar, thoshte ai, ne jemi kundër fakteve që kemi nxjerrë ndaj qeverisë Rama, që sipas tyre është një nga më të, sipas tij të paktën, ishte një nga më të korruptuarat jo vetëm në Ballkan, por edhe në Europë. Pra i vazhdonte të qëndronte qartë kësaj ideje. Korrupsioni në Shqipëri është i matshëm nëpërmjet raporte ndërkombëtare, janë shumë raporte të cilat tregojnë për saktësinë e korrupsionit të tjerë, Freedom House, Transparency International ndaj është një gjetje e madhe që Shqipëria referohesh edhe ai. Nuk është se kanë një gjetje të madhe që në Shqipëri ka nivel të lartë apo përsëritje të lartë të korrupsionit. Dhe normalisht duke e lidhur më pas me konotacione të tjera se i përkiste, më themi çështje caktuara të
trafiku të lëndë narkotike apo tjere tjere, logikisht krijon dhe disi denë se ku ne ishim një shtetë narkotik në mes të Europës dhe që kërkojmë bëjmë i pjesë të bashkimit Europian. Duke marë këto etiketime indirekte nga mrapa, sigurisht që në farë forme dëmtojt dhe imajë shtetit shqiptar, nuk e se nuk dëmtojt. Nëse në një media kombëtare italiane, delë që Shqipëria qeverisën nga një themi kabinet i lidhur me trafikun e drogës, sigurisht që impakt negativ ka dhe ndaj qytetarëve, ndaj vendit, ndaj gjithë halkave tjerë shoqërisë shqiptare. Ndaj një reagim i tillë i kryeministrit italian ishte më së pritshme, ishte më së duri. Logjikisht nëse media italiane kërkojnë të investigojnë, sa më mirë janë të hapur, i vindim dhe shoqërisë shqiptare nëse bëjnë investigime, po sigurisht duke bazuar, besoj më shumë në fakte se sa në, më themi, perceptime apo në raportin ndërkombëtar, pasi dim që raportin ndërkombëtar nuk është se ka ndonjë impakt direkt shoqërinë shqiptare. Ka vite, dekada që dalin raportet e Transparency International apo Freedom House që tregojnë përkeqësim të demokracisë, përkeqësim të, më themi, të korrupsionit, dhe nuk është se ka pasur ndonjë ndryshim se përket qoftë reagimit qytetar apo qoftë qasjes së ekzekutivit. Dhe shpresojmë që pak në sërit e tjera, pak të se shkanë prentuar, të kjetë në temi më shumë fakte se për këtë investigimi të tyre. Êshtë një qështje që e ka prekur jo pak kryeministrin Rama, edhe që është i gatshëm, është prerur të shkoj edhe të debatoj live atje në televizion. Êshtë një manovër politike e zotit Rama, nuk është se i ka munguar në të shkuar në ti, më sërit themi prapa në kohë, ferën që shkoj replikon dhe me mediat greke se për kisët qështet Beleri. Nuk pranon e flisë për mediat shqiptare, po ishe i shumë i hapur tjep një intervjisa një pas njëshme për mediat greke. Një të gjërë është edhe për mediat italiane. Duke si kur fokusin ti e ka më shumë me audiencën e shtetit italiane, se sa me audiencën e shtetit shqiptare, pasi si pas ti shqiptare dhe din që pak në legjikën e ti akuzat e ngritën nuk janë vërtetë, tani duhet që të kjoj një bindje tjetër dhe për qytetarë italian pas e reportajë u transmitua në Italië, sigurisht që e honën më të madha atje ka, nuk është e kanë të Shqipëri. Pavarësisht të reagimeve apo komenteve që mund të ketë, mund të themi, politika apo media shqiptarë, dhjetë që audiencë kryesore rajtë, është në Italië. Me gjemi këtu vinë se më ka bërë përshqipet e diçka. Në reportajë atje është dhe një intervjisë që është bërë dhe Zotit Berisha dhe dhëndrit të ti në ambjendet e shpisku ata që ndrojnë të një shtuti izoluar në arest shtëpje. Tani, logikisht, a indalojt Zotit Berisha që të komunikoj me personat të tjerë që nuk janë brënda familjes? Se dhe kjo është pak, se nuk u morë shumë njëri me këtë mëte promorën me akuzat dhe ramës. Indalojt gjëdoj komunikimi që rëdoj forme, përveç persona që është ambjendet e shtëpisë. Zotit Berisha këtë ndalje se ka thyrë që datë një janarë, kur doli të vionte, mund temi me protestat atit për dishme, po ke shtëpia vetë, që dhe në balkon bën fjalimet. Po futet në ambjendet shtëpisë, logikisht është disi më kompromentuse, për shkak se shtëpia në këtë rast është vëndi ku e i po vuan masën shtërënguese dhe, që të është kalimi ati pragu, mund të kërkoj një farë autorizimi nga ana e institucionat shqiptare. Po gjithë si nuk besoj se është, më themi, problemi matë që ata janë futur në shtëpinë e Zotit Berisha, se sa, më themi, trajtimi disi, më themi, mënyrë më të saktë, sa i përket dhe vetë reportajën e punë e media, ne dim që nëse të kërkon të bësh investigim, pak të nxjerrësh pretendime dhe gjitha palve dhe më pas të nxjerrësh fakte. Ne pam që një pjesë të tyre pretendime nuk ishin publikuar. Ju shqetëson ju si gazetar vini fakti që kryeministri zgjat përgjigjet vetëm për mediat italiane? Ai ka, më themi, strategjinë e tij të komunikimit, institucioni i kryeministrisë ka strategjinë e vet komunikimit dhe me të shëlirë zgjedhë të flasim me këtë dojë rëndësishme që ne si mediat bëjmë transparencë për publikun shqiptar. Sigurisht dhe kishim më të lehtë nëse ai do flisnin shqip, por kjo nuk është problem se unë përkthej lehtësisht në italisht dhe mund t'ia përcjellim audiencës shqiptare. Me që s'ka nevojë as për përkthim shpesh. Në fundjavë besoj Aulona vëmendjen e madhe mori konventa e partisë. Nuk e di morët vesh u zgjodh presidenti Ilir Meta pas një gare shumë të fortë që nuk dije se kush do zgjidhej dhe fitoi. Çuditërisht. Kishte disa edhe me vota që u bën publike para medias. Kishte disa nonsense. Sa gjëra të cilat nuk shkonin drejt në atë konvent. E para mbi gjitha, pse duhet ndryshuar emri nga kryetar në president? Po pra, duke që për këtë kishte shumë rëndësi për Zotin Meta, ky emërtimi president. Shumë show në këtë konvent, që nga hyrja e Zotit Meta në konvent, dalja, pastaj zonja Kuremadhi për para medjave, deklarata, pra... Vajtja poshtë Berishës, balkonit, pastaj... Show më i madh nga të gjithë, që më temi dha dhe fund gjithi debati, gjithësaj debati me seri, që mështë i vejme të këtë tjetër,
të relatave ndërmjet Zotit Meta dhe Zënës Kryemadhi ishte votimi pro Zënës Kryemadhi të gvet largimit të saj nga pozicioni. Këtë se këtu me zgjidhje të takohet me me sa duket Partia e Lirisë ka ditur zgjedhi një strategji akoma më të mirë PR-i, që ka ditur që një farë formë tërhiqte audiencën, duke krijuar, mund të themi, edhe një farë konflikti brenda familjes, kush do të qëndrojnë parti, kush do të tiki, do rri Zoti Meta, do rri Zoti Kryemadhi. Ka shfrytzuar gjithë elementet për të bërë disi atraktiv për audiencën shqiptare. Pra ti mendon që është një show për para publikut që për të rritur më shumë vëmendjen aty? Show ose një strategji PR goxha e mirë. Për të thotë show. Rifaktorizuar si, të rejsh, si forcë politike, publiku. Pasi e kemi përmendur, Partia e Lirisë para 3 javësh ishte inekzistente mes shqiptarëve, nuk? Po po, është vërtetë. Ishte thjesht një deklaratë. Edhe Zoti Meta ishte shumë i tërhequr. Në ditë mund transmetoi media dhe aq, ndërsa sot flasim për një aktivitet i cili u transmetua live kryesisht i gjithë, sidomos edhe post, më themi, konventa që shkuan tek shtëpia e Zotit Berisha, që gjithashtu e faktorizoi në farë mënyrë, pasi Zoti Berisha ka 118 ditë, në mos gabohem, që bën një dimiting po shtëpisë, sigurisht që nuk është se ka të njëjtin, mund të themi, atraksion për median siç e ka pas ditët e para. Ditën e konventës se pam që pjesa më e madhe ishte mediave ishin duke transmetuar live. Pse është e rëndësishme transmetimi live nga ana e mediave, sepse ka dhe më shumë shikueshmëri tek qytetarët. Në final pra të bëhet, nuk bëhet se ka një. Në çështje këtu të transmetimi live, një kompliment për kolegen ton Fiorella Beleshi që e ka shoqëruar Metën që nga dalja e godinës së Partisë së Lirisë deri poshtë balkonit të Berishës, nuk e ka lënë një moment rahat me pyetje, ka ngacmuar gjatë gjithë kohës dhe ishte shumë interesante biseda që zhvilluan bashkë sepse aty kuptuam shumë. Zoti Meta sigurisht që ka shumë pyetje për dhënë ndaj qytetarëve shqiptarë, besoj përgjigjja apo pyetja kryesore që do të përgjigjet ai ka të bëjë se si do të vijë tashmë aksioni politik i Partisë Lirisë, pse duhet kishte një emër president kur ishte kryetar. Në logjikën time partitë shqiptare kanë pasur një kryetar gjithmonë, një drejtues dhe pastaj Barcit. Nëse duket kërkon që të riket etiketimi i presidentit, po pra duke qenë se si përpara ka pasur edhe rolin e presidentit të Republikës, dhe tashmë kërkon që ta thrasin se ish president dhe jo më kryetar. Fix pra, sepse më bëri përshtypje kur Fiorella i tha pse tani po shkoni poshtë balkonit të Berishës dhe nuk e keni bërë më parë, sepse tani shkoi si president. Pra shkoi tek ai presidenti i ndëruar. Unë jova që Flamur Noka s'm ka ftuar. Ka përdorë dhe më përpara këtë shprehje, nuk ka ftuar Zoti Noka për të vajtur tek Zoti Berisha, po ajo është një protestë, protestë nuk i nevojë për ftesë që se ndjen shumë, që se nuk e ndjen. Prandaj mjafton kjo strategjia e PR-it dhe ky show që njerëzit të vijnë nga mbrapa. Varet se si do të vijojë. Mediatikisht Partia e Lirisë është bërë më atraktive mediatikisht. Nuk është më një parti, më themi, e cila nuk përbën interes për mediat. Por, se si do të vjojë nga tani e tutje, do ndikoj shumë, mund të themi edhe në strategjinë e saj elektorale, që është shumë shpejtë. Madje, nëse shohim datat, kemi hyrë në periudhën zgjedhore të një vit nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Dhe ndaj them që do të jetë shumë e rëndësishme si do të vjojë aksionin e vet tani, qoftë në parlament, me një deputetet cilë e reagojnë nga struktura drejtuese të partisë, që e Zojën Kryemadhi, qoftë në reagimin qytetar, aksionin, mund të themi takime, në bazave në takime, apo me protesta, nuk di se do të vijojë aksionin Partisë Lirisë. Do duhet të shohim se si do kompozojmë, mund të themi, reagimin e saj opozitar për të parë, nëse gjithë ky atraksion mediatik i ditës fundit do të përcillet në një rezultat pozitiv sa i përket aspekt elektoral. Votën e zonjës Kryemadhi që e hapi përpara mediave si e komenton në një kohë kur Zoti Meta e përjashtoi. Duke sigurita i vuri atë pikën që gjithçka ka qenë një strategji e mirëfillt për të komunikuar. Logjika është nëse ti do të përjashtosh më pak unë si reagim minimale, nuk shoj fare të votoj. Jo, komenti që pavarësisht problemeve, unë e vlerësoj si lider, ndërkohë që lideri ty po të përjashton. Nuk e di. Lideri ty të konsideron problemin pse partia është më tepër. Edhe fjalimi i tij rrotulloi një marrëdhënie bashkëshortore. Te figura e saj. Që nuk është gjë e vogël, bizhiga. Dhe ndaj them që nuk bën fort sense dhe logjika do ishte nëse ti e pranon si lider, minimumi nuk shkot votosh shpreja të reagimin të. Por gjithsesi, komplimente e Partisë Lirisë, diti që të rejgjë vëmëndit, bëje atraktive dhe për një moment tjetër të politikës shqiptare, pas i realisht mund të konsidero dhe si një ringritje kësaj force politike, cila tashmë duke se sfido dhe partinë demokratike, sa i përket dhe
audiencës, popularitetit, duke qenë se është... Ja, del, Zoti Meta nuk të është vërtet i Zoti, le ta themi këtë, shpeshherë ka bërë. Por ndërkohë që Zoti Meta bëhet më protagonist, kemi Zotin Basha, i cili edhe ai ka filluar ato lëvizjet e tij, ato turet e tij me diasporën, duke sikur po i paraprin atë Ramës. Si duket strategjia e Zotit Basha? Po, një sekondë, çka çfarë ka thënë? Aspektin mediatik. Vini, ti marr vetëm një batutë. Dhe Zoti Meta, dhe Zoti Basha, të dy kanë konsulencë e kompanije të huaj, nuk e kanë konsulencë e kompanije shqiptare. A, pra, kjo është për të theksuar. Dhe komplet mënyra e organizimit PR-it tyre nuk është si lindi në mendje një ditë në mëngjes, edhe hajde bëjmë të gjërë. Janë konsulencë që japin kompanitë të huaj, që i thonë dhe pro kështu apo ashtu, shërë. Japin, sigurisht, japin këshilla, nuk është si japin urdhë. Dhe ato zgjedhin ti pranojnë apo ato këshilla. Zoti Basha tashmë duket se ka paraprirë dhe turin e diasporës që do të nisë Zoti Rama. Po, një sekond tani. Komajde komentojnë pak dhe këtë batutën. Ai thotë që shqiptarët jashtë vendit janë më të emancipuar se shqiptarët brenda vendit. Tani këtu lidhet me perceptimin demokratik dhe lidhet me votën e diasporës, për ta thënë disi më kështu. Në Shqipëri është krijuar gjithmonë perceptimi që shqiptarët brenda vendit qesin votën. Okay. Dhe ti që jetoj jashtë i më emancipuar, dhe ti që i më emancipuar në aspektin demokratik, nuk i e predispozuar që është votën, dhe si pas Zoti Basha i që blen votën është kabinet qeveritar, është Partia Socialiste. Dhe përdor terma tjetë që të normalisht këtë dhe qikë popularitet sa i përket diasporës. Pas i është një element që duhet theksuar, nëse realisht politika të mundësoj votën e diasporës, dhe nëse diaspora realisht kërkon të angazhohet në zgjedhje, çdo kalkulim elektoral, çdo partie që është brenda vendit nuk qëndron më pasaj. Dhe ne e dimë që kemi më shumë votues kemi jashtë se sa brenda. Sigurisht që dhe Zoti Basha dhe Zoti Rama kanë kuptuar këtë. Nëse realisht do të mundsohet vota e diasporës, do duhet të shkojnë diasporës afër. Sepse ato mund të jenë faktorë edhe sa i përket rezultatit zgjedhjeve të 2025-s. Sepse vetë emancipimi i diasporës mund të krijojë bindje që të mbështesë forcë politike që në aspektin mediatik mund të jetë zero. Në ndërkohë mund të ketë popularitet jashtë vendit nëpërmjet rrjeteve sociale etj etj. Po, po. Dhe mund të ndryshoj komplet klasën politike. Ndaj besoj që edhe forcat tradicionale kanë kuptuar këtë. Dhe Zoti Rama që njofton takim po pra turin e pritshëm. Turin takimeve fillon nga Greqia për të vazhduar në Itali e vende të tjera. Sigurisht që nuk është se u mërzit me Shqipërinë dhe ikit merret me botën. Po ikën se e kuptoj që peshë elektorale... Do t'investuar atje, po... E din, janë gati 500-600.000 shqiptarë në Greqi, janë numëri tithë po në Itali. Imagjon t'i përkëteshëm vota këto. Automatikisht, diferenca që ti ke me partit e tjera është ka ndryshuar komplet relata. Dhe nëse i puq bashkë, jep një partije që ka është ngritur nga zero, sërish arrit mundi gjithë forca tradicionale politike. Nda e kam vijuar, më të themi, turën takimit. Zotë Basha duket se kompania konsulente ka orientuar që tani si qikë më përpara Zotë Rama, sa duket ti para pri këtyre takimit, pas e di që finale, nëse arrin bindësht diasporët, a dhe ketë një vendimare shumë fort rezultat. E kemi parë në 2013, Zoti Rama arritit binte pjesë të madhe të migrantëve, hypen me autobuza me avion, erdhën votuan 2013 në rotacionin politik. Po, e vërtetë. Sa duket tashmë do të duhet. Që është një pjesë elektorati që duhet bindur dhe të tëra palët po synojnë. Imagjino se ato mos kanë më nevojshme të hypin as avion as autobuzi të tan Shqipëri. Thjesht një post. Po, tani po, që se realizohet, po do të ishte vërtet, do të thotë me drejt lufta sapo ka filluar apo jo. Sigurisht për diasporën sapo ka filluar, influenca që kanë ato, nëse kapaciteti elektoral vendimarrës që mund marrë diaspora nëse mundësohet votimi nga jashtë vendit, se drejtën e votës e kanë ato, thjesht do të vinë këtu fizikisht, është aq i madh sa mund paktën e besoj që forcat politike shqiptare i druhen. Nëse nuk arrin ta bëjnë për vete diaspora, nëse të mundësohet votimi në masë këtyre, pasi ne theksohet se kemi një handicap shumë madh sa i përket regjistrimit, kemi nuk e di sa milion shqiptar me drejtë vote jashtë vendit, ndërkohë të regjistruar janë rreth 13-14 mijë. Po sa besim ka diaspora te eksponentët politik aktual shqiptar? Tu lidhet me emancipimin e tyre. Nëse një qytetar shqiptar që ka marrë pasaportë amerikane voton për presidentin amerikan, sigurisht që do të ketë besim për të votuar dhe për një kabinet qeveritar në Shqipëri, për ta ushtruar drejtën e votës. Nëse ti hedhë votën tënde, zgjedhjen tënde në vendet më demokratike të planetit, sigurisht që ti duhet ta ushtrosh atë dhe për ta bërë Shqipërinë atë dhe unë tëndë demokratik, duke bërë zgjedhjen tënde, duke marrë pjesë në votim. Pas e dim, finale është shumë rëndësishme të shkosh votosh, sepse pak në ke shprehur vullnetin, ke shprehur bindjen dhe ai që fiton zgjedhje ka më shumë kredibilitet pasi ka marrë, mund të themi, mbështetjen e qytetarëve, jo vetëm brenda vendit, por edhe jashtë vendit. Ndaj është shumë e rëndësishme që, mund të themi, dhe politika, nëse realisht dëshiron ta mundësoj votën e diasporës,
ta miratoj aktin ligjor në strukturën e famshme në parlament, pasi sa më shumë kohë të kaloj, aq më shumë pamundsohet zbatimi i votës së diasporës. Nëse ti thua në janar do votosh në prill, nuk ke kohë që të bësh fushatën ndërgjithësuese herë, që ti të informosh diasporën që ti ke drejt votosh. Nuk është se gjithë qytetarët shqiptarë jashtë vendit janë me telefon duke bërë scroll se çfarë ndodh Shqipëri. Po, pra, po, është që duhet edhe informuar. Dhe një batutë të fundit edhe për protestën që u bë përpara bashkisë. Atje pam që kishte momente kulminante, pam Teddy Blushin që Meta e cilësoi si vojokushin që i vendosi gjoksin në topit, nuk e di të kujt, po që nëse, domethënë që pati ashtu pati. Strukturat e policisë që mbajtën më të drejtën se Teddy Blushi. Po, Blushi e kreu atë aksion e bëri. Ishte simbolik, akt simbolik politikit ti për të kërkuar, por në mos ka bohën të nësot me ka imbjet e këshilë bashkjak Tiranës, dhe sigurisht që ajo protest që është bërë jashtë, për të transferohet brenda sallës. Jo me gjithë qytetarët, por me antarët e këshilë të opozitët, cilët kërkojnë, mund themi, një farë reagimi nga anë e institucionit bashkisë, apo akuzave që kanë bërë ndaj kryetarit të bashkisë së Tiranës. Mbetet për të parë se si do jetë qëndrimi apo qasja e tyre në mbledhje këshille, kushdo qoftë mund të shtyhet sot, mund të bëhet ditë tjetër, është vendimarrje legjitime i pushtetit vendor, por sigurisht protestat e tilla do të vijojnë pasi opozita ka njoftuar që ne do të vijojmë me aksionin ton kundër, domethënë themi kryetarit të bashkisë së Tiranës. Nuk bën shumë sens që opozita mbështet aksionin kundër kryetarit të bashkisë, logjika do të ishte kundër kryeministit, por e ka përmendur dhe javën e shkoi, çdo protestë është e shëndetshme për demokracinë dhe shumë mirë që ka protesta. Mbase jo me akte të tilla, se mund të cënohet jeta e dikujt, por rëndësishme është që protestojmë. Po, patjetër, patjetër, drita e gjithë secilit. Mirë, këto ishin pak a shumë ngjarje që donim të zhvillonim, të diskutonim, kështu që faleminderit si gjithmonë. Mirë, pas pak do të flasim për arkën e memorisë, për ekspozitën fotografike të hapur në Galerinë FAP, me kuratorët e kësaj ekspozite do të jemi pas pak për të mësuar më shumë, kështu që rikthehemi me këtë temë, mos u largoni. Thank you.
Kthehemi tani në program për të folur pak për një ekspozitë të bukur Arka e Memorjes. Po. Tregon vetëm një paketën studentore në atë që dikur quhej Instituti I Lartë I Arteve dhe jo vetëm, me siguri që të ngërmosh atje në për ekspozita, në për fotot bardhëzi, gjen pak nga të gjitha. Kështu që me kuratorët e kësaj ekspozite Ardiani Sufin dhe Lindar Muçën jemi sot në studio për të mësuar më shumë. Dhe që natyrisht që këtu në këto labirintet e fakultetit të arteve, po pra, ë pak nostalgjik duket vërtet. Së pari mirëmëngjesi ju dhe mirëmëngjesi shqiptarëve, mirëmëngjes. Po, është një moment ku së bashku me Lindarin duke rrëmuar në për arkivat e bibliotekës Universitetit të Arteve. U themi që është biblioteka e dytë pas bibliotekës kombëtare, për sa I përket pasurisë, po shumë e madhe dhe kuptohet që 65 vjet pothuajse shkolla jonë domethënë ka një akumulim shumë të madh të librave, por dhe të disa fotografive që ne I gjetëm nga albumet e vjetra të arkivës ku janë elementë që lidhen me punën që bëjnë konkretisht në për atelje, apo me gjithë takimet që janë bërë në simpozjume, dhe çdo takim që ka qenë I universitetit dhe kombëtar. Ka gjithashtu edhe disa gjëra interesante që lidhen me zborin, apo me aksionet, dhe gjithashtu edhe me praktikat mësimore që ka qenë një pjesë, domethënë e rëndësishme. Për te kornizave, domethënë të diktaturës, sepse aty ndjehet, si të thua, ai elementi dhe pesha, domethënë politike e imazhit, për te kësajt ka, universiteti ka pas jetë, pra institutit e arti arteve ka pas jetë. Shë vërtet, edhe ne, unë bajmë dhe kohën time, ku kam qenë studenti, gjithmonë universitetin e arteve, ose akademin, le të temë se me kemi mësuar ta quaj, e shikonim shumë një adhurim që këta që studiojnë këtu, me siguri bëjnë shumë qefe, kanë jetën të mbushur, me aktivitete, koncerte, po pra, ka që vërtet, kemi patur si pikë referimi, lindor, qëfar... Më shumë ka qenë një lë perceptim që një shkollë qefi, një shkollë alegro. Dhe, qefi në kuptimin e mirë të fjallës, nuk patjetër, gjithmonë në këtë zonë në shekë. Arte, gjithmonë e kam pasur këtë. Terminologi e shumë tuar, përdo. Qefi, edhe shkollë edhe qefi. Njërës që janë deri diku si të çmendur në Fojnëzë, janë artista, shprejnë ato ndjesit pa komplekse. Kjo ka qenë deri diku, ka I këlloj koncept. Por... Kjo ka përkrenar, vëse? Është. Qëfar zbuluat? Ja, përshumë, ne përshonë disa foto këtu dhe të retushuara deri diku, ha? Po, është një sinkron, ju falenderojmë shumë për imazhet, sepse jep qartë, në më thonë qëfar... Këtu është një foto e 1966, kur është themeluar Universiteti I Arteve, sepse fakultetet kanë qenë në vete, dhe gjithashtu ne kemi edhe një foto, në më thonë, të para pak viteve të Fakultetit të Arteve të Bukura, I cili rri përballë gjithë këtij aktiviteti në memorien e institucionit, por që ajo çfar ka rëndësi është fakti që nuk ka vetëm pedagog që ne I shikojmë apo student që ne I shikojmë në memorien tonë. Kjo arka e memorjes gjithashtu përmbledh edhe këta që janë artistë, sepse kanë bërë një jetë kulturore të jashtëzakonshme, domethënë atë kohë dhe sot vazhdojnë të bëjnë një jetë kulturore. Pra shkolla nuk është vetëm thjesht një ambient edukimi, por është edhe një ambient kulture dhe arti I cili është nga institucionet më të rëndësishme edhe në këtë kontekst. Retushimet, në fakt, është ajo pjesë e shumtuar e asaj periudhe ku një pedagog apo artist Futenburg edhe me I herë I qej nga këto. Pra, e jep qarta si fundit, dhe antropologji njërzore, sjelit, aktivizimin e gjithë, po jep gjithashtu edhe atë peshtë të rëndë, do më thënë, të diktaturës. Lindar, qëfar keni zbuluar? Sepse aty, duke par këto foto, të zbulon dhe jetë njerëzish, jetë studentësh, pedagogësh, brezash... Ajo që është bukur është që... Veprojme njëri tjetëri. Kthesh direkt në kohë, kthesh direkt në situatat. Ti paka shumë I ketë të njëjtat ngjarje, të njëjtën ndodhi, po thjesht je në një kohë tjetër. Dhe aty është shumë e bukur sepse gjithë secili aty ka ardhur për gjetur të afërmit e tyre, kanë ardhur për gjetë kolegët e tyre, disa jetojnë, disa jo. Janë kthyer në kohë me ato kujtimet e tyre që për këto ka qenë shumë e mirë. Dhe aty ka pasur goxha vizitorë. Që jo vetëm të fakultetit. Vazhdojnë akoma. Dhe vazhdojnë akoma që është një ekspozitë shumë mbreslënëse për pjesën se si ka funksionuar. Dhe në 1 maj është për publikun dhe duam sidomos të falenderojmë studentët tanë, Anjeza Mema edhe Franz Hasa, të cilët me një përkushtim edhe dashuri shumë të madhe I kanë ri fotografuar, ri skanuar,
për më thëmë të këto albume, të cilat janë shumë albume, sepse janë të gjithë universitetit, pra dhe të fakultetit të muzikës, të fakultetit skenik, kurse ne kemi prezentuar dy albumet e fakultetit të arteve të bukura, sepse hap pas hapi, do vazhdojmë edhe me albumet të tjera. Njerëzit janë ndalur gjatë në përfoto, për shumë kanë gjetur ose veten, ose miq, ose familjar të tyre, në këtë i komentuar. Pa tjetër, pa tjetër. Njeri mas tjetër është hala ime, është tezja, është gjatë, ose gjithë veten. E fakt është e bukur, sepse në përmjet këture fotove bardhezi, bëhet pak edhe historia e fakultetit të arteve, apo arti, sepse edhe ato kështë flasim për një universitet i cili ka nxjerrë breza të tërë artistësh, me ato ulje dhe ngritjet natyrisht që ka reflektuar edhe mbas kohës ku kemi jetuar të gjithë, por që gjithsesi ka vlera të jashtëzakonshme. Kur shikon për shembull në një student atje që po bën një punë në qoftë diplome dhe kur e kupton që sot është një nga artistët më të rëndësishëm shqiptar, kuptohet që ka një vlerë domethënë të jashtëzakonshme. Por njëkohësisht ne kemi nëpërmjet po studentëve tan kemi zhvilluar një faqe e interneti 7 Chambers, 7 domat, ku aty arkivi është online dhe nëpërmjet studentëve gjithashtu po bëjmë të mundur që kushdo që ka foto që lidhen me Universitetin e Arteve mund të kontribuojë duke i dërguar. Ti dërgoj sepse neve në fund mendojmë të bëjmë një katalog shumë të madh. Pasuroni dhe arkivi. Domethënë qysh nga fillesat kush ka foto deri ditët e sotme duke e rivitalizuar domethënë gjithë këtë arkiv dhe gjithashtu për ne ka pas shumë rëndësi bashkëpunimi me bibliotekën sepse japim dhe studentëve tanë një mesazh që fundit biblioteka është një thesar i madh i Universitetit të Arteve, kështu që kemi realizuar shumë objektiva, qoftë këto direkte ose indirekte. Ishte vështirë për ta përfunduar këtë ekspozitë edhe për ju besoj kur keni parë foto dhe keni gjetur materiale të ndryshme. Jo, edhe për ju ka sjell kujtime. Ka qenë një shumë interesante ka qenë pjesa sepse ti përveç se kthehesh në kohë, shikoje që pothuajse të njëjta gjëra funksionojnë. Prezantimi punëve ato mësimoret, komisionet është e njëjta mënyrë vendosje, ekspozimi, transmetimi dhe vetëm shikoj pak ndryshimin e modelit flokëve. Po, ja ku kemi për shumë një foto e kam këtu në tabletë, është një regjia për të parë pak edhe natyrisht mund të jetë emra shumë të mëdhenj që ndoshta ne mbase vështirë për t'i dalluar, por që gjithsesi janë edhe më bën përshtypje sepse fotot e asaj kohe kanë patur edhe këtë numrin sipër që ndoshta ka qenë mënyra se si futeshin në katalogje apo numër serie. Numër serie, po fikse. Një pjesë ka edhe datat. Gjithashtu po zhvillojmë edhe këtë faktin që çdo foto të filloj dhe të marri si thuash një histori dhe një ngjarje. Pra, të gjehen të gjithë personazhet që janë për foto, qofshin ta pedagog apo student apo domethënë njerëz të cilët kanë pasur lidhje me shkollën. Pra, është rihapur si thuash një ngjarje kaq e madhe që nuk lidhet vetëm me imazhin, por tashmë lidhet edhe me historikun e personazheve dhe kuptohet që aty domethënë ndjehet si thuash skulptorët e rëndësishëm që ka pasur dhe ka Shqipëria apo piktorët e rëndësishëm që ka pasur dhe ka Shqipëria dhe shumë e shumë të tjerë sepse nuk janë vetëm ata çfarë ne njohim në kuptimin publik si artistë dhe pedagog, po janë dhe shumë të tjerë që kanë kontribuar për filmin shqiptar, për teatrin e tjera me radhë dhe gjithë se cili vjen dhe gjend pak veten atje. Domethënë, edhe një aktor vjen dhe shikon veten kur ka qenë student dhe pastaj sot mund të jetë edhe rektori. Po, fiks, po. I Universitetit të Arteve. Kujt ia priste mendja? E kështu me radhë. Po ka ndryshuar, Akademia e Arteve ndër vite si e shihni sot? Unë besoj se po. Ju keni studuar të dy, apo jo? Unë jam më i vogël. Ti je më i vogël. Unë kam mbaruar në 2010. Ah, okay. Po mirë, më thonë jeni produkti akademisë, pra. Është produkti mirë. Fioje i atelierit tonë. Të grafikës. Ah, do të thonë jemi me ish pedagogun tënd tani. Ah, dakor. Më po ju thonë, më kam mbrojtur diplomën. Jam shumë krenar që ja, do jetim edhe fotot e diplomës. Ne kemi. Po duhet ta bëni normalisht. Do me thënë unë rrjedh nga ajo, nga universiteti. Kështu që jeni të dy bashkë dhe keni. Edhe janë dy gjenerata të ndryshme të universiteteve të arteve. Mas disa kohësh do jemi edhe ne në ato foto të tilla dhe do jemi brezat e tjerë që do. Po, me siguri patjetër. Si është transformimi në Akademisë së Arteve ndër vite? Çfarë ka ndryshuar sot? Universiteti i Arteve. Universitetia, që nga emri, ja. Fiks, edhe pse akademia për disa, po universiteti është universitet apo edhe ka ndryshuar apo jo? Për të emrit, le të themi.
Lindar. Ka ndryshuar patjetër për mirë, duke futur edhe pjesën e teknologjisë, teknikat e reja, mënyra se si qasen ke studentit, si qasen ke konsumatori, është shumë inovative tashmë. Patjetër që edhe teknikat e vjetra, patjetër që janë shumë të rëndësishme për të mbajtur, për të ruajtur si histori edhe për të praktikuar. Por patjetër që ka ndryshuar. Po ka zhvillime shumë esenciale që lidhen me ato që quhen programet e reja. Është marrëdhënia ndërkombëtare shumë e rëndësishme, siç është një nga programet që janë shumë të Erasmusit, ndoshta shkolla dje në Institutin Lartë të Arteve vuante nga izolimi, pavarësisht gjallërimit që ka pasur. Dhe për mendimin tim, elementi i demokracisë që ka lëvizjen e lirë si parim, ka bërë shumë mirë dhe shkollës në kontaktet që ka, sepse ne çdo vit çojmë student semestral për Erasmusin, çojmë pedagogët gjithashtu, vinë edhe pedagog të huaj, pra ky lloj shkëmbimi është shumë i rëndësishëm edhe esencial për të kuptuar sfidat, domethënë bashkohore të edukimit edhe të kulturës njëkohësisht. Por zhvillimet e këtyre programeve, laboratoret për shembull kanë një qasje akoma më të zhvilluar me teknikat e kohës, por ka edhe vështirësi, ëh. Mos themi që vështirësitë janë, sepse ne dimë shumë mirë që buxheti i arsimit është të lë shumë për të, po themi, për të dëshiruar buxhetin që jep shteti shqiptar, dhe ne ndoshta e kemi thënë edhe herë tjetër që arsimin në tërësi dhe në rastin tonë arsimit dhe kultura duhet jetë një prioritet kombëtar, të cilin fatkesisht ne nuk po e shohim si një element që duhet ta ketë në fokus, domethënë qeveria shqiptare dhe palët e interesit në tërësi. Në fakt, sa është në dëshirën e të rinjve, Lindar, edhe të atyre që kanë pasion, ndoshta pikturën, bazartët, pa more në përgjithësi, për ta marrë seriozisht dhe për të studuar, për të zgjedhur këtë degë, pra për të ardhur në Universitetin e Arteve, për të mbaruar qoftë si piktor, për skulptor, për nuk e di çfarë mbaruaj pastaj për dizajner ndoshta. Po për dizajner ka shumë fusha, domethënë. Qoftë edhe këtu, po themi në po, patjetër, po jam pesë që kanë mbaruar, po që është kjo një zgjedhje e të rinjve sot, pra është ende ajo dëshira që kanë patur ndoshta dikur të mbaroj artet, ishte diçka e bukur. Është apo është me bindje plot që është, patjetër që ka dhe reduktime, ka dhe qasje në mënyrën se si ka funksionuar teknologjia, rrjetet sociale, TikTok-u e gjitha, por sado që dalin teknologjia, gjërat e reja, gjithsecili momenti që fillon bën atë teknikën artizanale, futet në atë botën tjetër që është e pa lexueshme, është e pakthyeshme, nuk mund ta zëvendësosh dot. Pa tjetër që ka student, ka prurje me programin që ne jemi shumë solid, mund të jemi pjesa e grafikës që ka prurje më shumë nga gjithë student nga ateljetet tjera. Ne jemi shumë krenar për këtë pjesë dhe do vazhdojmë programin tonë. Kush është dega më unike e universitetit? Ose ndryshe një degë e cila është zgjedhur pak, le të themi, nga studentët? Ja, që është zgjedhur pak, nuk po thuash, po domethënë gjithmonë për shembull veglat e kanë atë, domethënë thuash sot kush është për fagot për shembull. Se janë tra, po historikisht ka qenë fagoti, ka qenë deg shumë pak e frekuentuar. Ka rëndësi që nëse dje shikoje një Van Gogh, nëse do ta shikoj një Van Gogh me një copë letër dhe edhe mund të burgoseshe, sot studentët tan shkojnë dhe i shohin në një muze, dhe ky është një diferencë shumë e madhe. Pa tjetër që duhet ketë zhvillime, do më thonë, më të konsoliduar atë infrastrukturës, të mundësis që t'i qëjmë ne studentët da, mos kënë vetëm ata atë pjesën e tyre individuale. Por, kjo është një diferencë shumë e madhe. Të shkosh të shosh një koncert sot, do më thonë, është diferencë shumë e madhe. Një film, do më thonë, që deri dje kanë qënë të ndaluar, ne edhe në ato vitet e fundit ku ishte shkalmuar deri diku diktatura, prap librat i mbanim, do më thonë, të mbaje atë gjeniun, këtu në Seattle, edhe kur e lexon sot është një libër i zakonshëm, domethënë. Pra gjithë diferenca për mendimin tim është diferenca ndërmjet dy kohëve, por gjithashtu kjo kohë ka problematikat e veta, sepse edhe universiteti, edhe të rit, po edhe pedagogët lidhen shumë me
shkaqjet social shoqërore që ne kalojmë. Për shembull, ka një bjerrje shumë të madhe të rinisë që ikën jashtë Shqipërisë. Dhe ky është një problem që e kanë gjitha universitetet, por fundi-fundit universiteti jon ka disa specifika të cilat ne po përpiqemi t'i mbajmë shumë fort për t'i frymzuar të rinë. Domethënë shkolla nuk është thjesht të mësosh. Shkolla është domethënë ti frymzosh studentët. Dhe unë e them gjithmonë që ne raportin me studentët nuk e mbajmë raport pedagog-student, po raport pedagog dhe artist i ri. Mm-hmm. Dhe ky ndoshta është çelësi i cili funksionon, domethënë mm-hmm. me gjithë vështirësitë në gjithë universitetin. Mm-hmm. Sepse studentit të bëhet koleg për shembull edhe. Patjetër, edhe jeni në ekspozitë ka punuar shumë, se unë kam vetëm orientuar pak, po jam kënaqur që edhe lindari po dhe studentët domethënë janë organizuar gjithë për ta. Lindar ka ngelur ndonjë foto që nuk ka dalë aty në ekspozitë? Unë për shembull jam, nuk jam. A jeti? Po mirë, veten gjithmonë kur e bën në diçka je i fundit ose. Jo, është foto e fakultetit, të cilët neve e kemi bënë si përballë gjithë këtyre. Do jemi më vonë. Po pra, jeni më vonë, po që gjithsesi jeni të përfaqësuar atje apo jo? Patjetër. Rëndësi ka që po japim një kontribut, duket modest, por është edhe ideja dhe e stafetës. Nuk është se ne bëm këtë gjë dhe do ngeli kaq. Puna është një grup studentësh që po merren edhe do ta vazhdojnë këtë si projekt, po edhe fakultetet e tjera po angazhohen, domethënë, kështu që stafeta është shumë e rëndësishme. Cili ishte prezi më i lashtë, ta them kështu që erdhi ta vizitoj ekspozitën? Pedagogu ose mësuesi im i parë i vizatimit në shkollë në shtëpinë e pionierit Bashkim Dervishi. Për shumë ka ardhur dhe ka parë ka shumë nga ata. Që është mosh 70 kusur. Por gjithsesi është pa shumë bukur sepse vijnë me një emocion shumë të madh, dalin prej saj. Kurse për sa i përket elementëve që lidhen me fotografitë, kemi Sadik Acelin që shikon një foto shumë veçantë si e ka nderuar shkolla. Pra, një foto ku i dhurohen lulet, një nga emrat më të rëndësishëm të artit shqiptar të fillesave, mund të themi. Pra, ka një kështu ndërthurje historish, sepse nuk janë histori thjesht pedagogjike, po janë histori njerëzore. Po janë histori njerëzore. Me që se jemi këtu dhe ju keni gërmuar tek biblioteka universitetit hartë, si mësuar me akademin. Po thoi që është e dyta nga rëndësia në basë asaj të bibliotekës kombëtare, apo jo? Kemi parë bibliotekën kombëtare në gjëndje të mirruar, kemi folur shpesherë dhe ne këtu në program. Nuk e di, si është biblioteka, në qëfar gjëndje është biblioteka universitetit? Pra, ruen, ashtu si shduen, qofë materialet, fotot ku ju keni gërmuar, apo gjithë shka tjetër, qëfar ka tje për shumë për te fotove, qëfar ruet? Jo, në radhë parë aty janë po themi të gjithë tekstet shkollore, janë gjithë elementi që lidhet me botimet në tërësi, do të thonë në të gjitha fushat e letërsisë. Ndër vite, po. Ndër vite ka një dokumentacion se ne kemi edhe arkivën pasaj të universitetit. Unë po them pak arkiva e bibliotekës me idenë që përmbledhen elementi i imazhit në këtë rast dhe çdo gjë lidhet me përkushtimin e njerëzve, sepse aty ka disa njerëz kaq të përkushtuar që përpiqen domethënë ti mbajnë, ti ruajnë këto vlera, por ka nevojë edhe për kushte të reja. Pavarësisht që biblioteka është shumë e avancuar sepse ka hyrë edhe në rrjetin domethënë elektronik, pra sot ti mund ta vizitosh bibliotekën edhe nga ana elektronike dhe mund të marrësh informacione domethënë në PDF e tjera me radhë. Por ka pa tjetër ka nevojë për një bibliotekë në kushte të reja, sepse neve shohim që shkojmë në bibliotekat e botës, kam qenë në New Orleans, në shkollat, në New York, edhe çështja kryesore e një biblioteke është aspekti atmosferik, pra janë disa kushte të cilat duhet të mos ishin më sfida për ne, sepse këto duhet të ishin sfida domethënë të realizuara. Por gjithsesi për mua ka shumë rëndësi ata njerëz që punojnë atje me një vetëprohim edhe me një pasion të jashtëzakonshëm. Po Lindar, studentët e frekuentojnë bibliotekën? Sigurisht që e frekuentojnë shumë, madje pa shikojnë të gjithë librat që janë të artit, të grafikës, të muzikës, të skenikut. Frekuentohet goxha dhe aty ka një mesatare shumë të mirë frekuentimi. Ëh. Nga statistikat që kanë. Është funksionale, pra kjo është e rëndësishme. Informacionet ne u flasim që duhet shkojnë atje të marrin informacione, sepse duhet patjetër komunikimi i studentit dhe me vetën e vet me një libër, jo thjesht me pedagogun. I duhet patjetër. Ajo që mund marrin nga ne direkt të përfaqëson diku atje. Duhet patjetër.
Kështu që është e rëndësishme edhe kjo pjesë, dhe e rëndësishme që është funksionale, sepse besa kjo është dëshirimi kryesor i saj. Ka sallë leximi, ka sallë domethënë që ti je me media e re, pra me kompjuter e tjera me radhë, por unë jam prapë që kërkesat tona janë shumë të larta në kuptimin që duhet të ecim me hapin e kohës, me hapin e botës, dhe në këtë kontekst mendoj që ka nevojë për një ristrukturim, domethënë sidomos në infrastrukturë. Sepse infrastruktura shkuan në infrastrukturë për çfarë këtë fjalë? Po unë e para thash pak që për shembull elementi atmosferik është shumë i rëndësishëm. Ato kanë çetëruan elemente. Kanë disa kushte domosdoshmë specifike sepse librat sa më shumë vinë vjetrohen. Domethënë janë kushte specifike për një kategori librash, pastaj ka prapë memoare të rëndësishme sepse ke kompozitor që kanë shkruar në për pentagrame, ke artist pamor të cilët në një katalog të kanë lënë domosdoshmë memoaret e tyre. Ka shumë element, është tamam si ajo miniera e dijes, domethënë që ti kur futesh janë gjithë ato labirinthe të cilat duhet të ristrukturohen në kuptimin e ruajtjes. Unë më shumë mendoj për aspektin e ruajtjes sepse aspekti vizionar i bibliotekës mendoj që është i konsoliduar. Dhe që është i rëndësishëm. Atëherë, kujtojmë edhe një herë tjetër ku mund ta gjejnë teleshikues që me siguri gjatë kësaj bisede i keni bërë pa kurioztar dhe do duan ta shohin. Galeria FAP, galeria e universitetit, që është shumë pranë universitetit të artë. Dhe jeni të mirëpritur se deri kur do të jetë hapur? Ndoshta shikoni në një personazh të një mikun tonë. Deri kur do jetë hapur? Deri në 1 maj. Deri në 1 maj, kështu që ka ende. Mendojmë që edhe kur është një ditë pushim, ne jemi në punë. Po mirë, shumë mirë. Kjo është besoj një mundësi e mirë edhe për ata që nuk do të jenë për punërat e tyre për të ardhur për ta vizituar. Patjetër. Ky ka qenë edhe një fokus, domethënë që të jetë sa më shumë afër publikut në ditët kur edhe publiku është i ngeshë. Shumë mirë, ne vërtet ju urojmë shumë sukses. Arka memorjes atëherë, deri në datën 1 maj për gjithë ata që duan të gjejnë veten apo ndonjë mikun e tyre apo ndonjë. Nuk e di asnjëherë, po. Mirë, qëndrojmë në fakt tek faleminderit, qëndrojmë tek kultura dhe tek aktivitetet, sepse stili veshjeve dhe muzika e viteve 40-50 kanë argëtuar me qindra adhurues në ditën ndërkombëtare të muzikës jazz. Në Shkodër, ku festuan në një mënyrë krejt veçantë, ndiqni pak vëmendje. Dita ndërkombëtare e muzikës jazz të viteve 40-50 ka sjellë një atmosferë të veçantë edhe në Shkodër. Një treni i mbushur me adhurues të kësaj muzike dhe stilit të veshjeve të atyre viteve ka ndaluar në stacionin e Shkodrës, në qytetin ku i ka fillesat kjo rrymë muzikore në vendin tonë. Pjesëmarrësit, një pjesë të cilëve kishin ardhur posaçërisht për këtë ditë, shprehin emocionet që përjetuan. Bukur fort. Ishte vërtet pak e gjatë si udhtim, por shumë i bukur dhe gjërat që kanë ndodhur në të kaluarën ndihmojnë shumë kujtesën e ditëve të sotshme. Dhe Shqipëria ka ngel gjithmonë e bukur edhe në atë kohë, por edhe sot është e bukur dhe shpresojmë që të jetë e bukur gjithmonë kështu edhe në të ardhmen. Dash me Shqipëri. Nga Irani. Unë se kam shqiptar. Edhe fantastike, ishte bukur, ishte shumë mirë. Ishte shumë i bukur, ishte rajmë e parë në pakt, dhe ambienti ishte super organizimi, vajzat e veshë shumë bukur si vitet 50. Kemi kënduar, kemi korcyer, imi knaqur pa fund. Ja rekomendoj. Më është diçka ndryshe, del nga përditshmëria dhe është shumë bukur. Për kur e bashkjakun e Shkodrës, aktivitetet të tila sillin akoma dhe më shumë energji për qytetin. Një energji pozitive, një organizimi shkëlqyer, një iniciativë shumë e mirë është i viti 6 i që bëhet për Shkodrën, ka një atmosferë të jashtëzakonshme, Shkodrën çdo lloj aktiviteti i tillë i sjell më shumë energji dhe më shumë gëzim. Atmosfera ka vijuar më tej në rrugët e qytetit me performancat e DJ-ve, si dhe spektaklin me muzikën jazz në teatrin Migjeni, duke argëtuar të pranishmit deri në orët e vona të mbrëmjes. Jeanne d'Arc drejton rezistencën e francezëve kundër anglezëve në Orleans. Gjatë një sulmi mbi një fortes tjetër angleze, atë i plagosi një shigjet. Nuk mund ta mbante dot vetë flamurin, por ngarkoi një ushtar që ta ngrinte atë mbi mur. Me të ngritur flamuri, francezët sulmuan nga të gjitha anët, u ngjitën mbi mur dhe morën fortesën.
Me njëherë pas kësaj, anglezët e hoqën rrethimin. 1945, Adolf Hitler martohet në bunker me Eva Braun, dërsa të nesërmen vetvriten. Përpara se të kryenin aktin e vetvrasjes brenda bunkerit ku ishte ngujuar për 105 ditë, Hitleri do të ndërmerrte dy veprime. Së pari, përmes sekretares, do të shkruante testamentin e tij duke shpallur tradhëtarët e radhës, por duke përcaktuar edhe pasardhësin e tij. Së dyti, do të martohej me Eva Braun. 1967. Muhammed Aliu e refuzon thirrjen për shërbim ushtarak e me këtë rast i merret edhe titulli kampionit. 1974. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Richard Nixon njofton publikimin e transkripteve të Shtëpisë Bardh në lidhje me skandalin e Watergate. 1980. U nda nga jeta shkrimtari, skenaristi, regjizori dhe producenti anglo-amerikan Alfred Hitchcock, më i famshëm i filmave kriminalistik dhe horror. 1991. Një uragan i fuqishëm goditi Bangladeshin, duke u marrë jetën rreth 138.000 njerëzve. 2011. Zhvillohet në Westminster Abbey në Londër dasma e princit William dhe Catherine Middleton. Ceremonia u ndoq live nga mbi 10 milion shikues. Kemi përsërim program, ju tregojmë tani informacionet më të rëndësishmet 24 orëve të fundit.
Një person ka humbur jetën si pasojë një aksidenti në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë. Dy makina janë përplasur rreth orës 4:50 në aksin rrugor Pogradec qapë Fan, pikërisht pranë fshatit Memelisht. Dy drejtuesit e mjeteve janë dëmtuar dhe ndodhen në spital e është rrezikut për jetën, ndërsa viktima është një 80 vjeçar pasager. Shkaku paraprakje aksidentit dyshohet se ka qenë kalimi në korsin tjetër të rrugës duke mos mbajtur krahun e duhur të lëvizjes nga ana e drejtuesit të njërit prej makinave. Shpërthime lëndë plasës të në banesën e qyqtarit Shkodër Stonin Sterka i ngjarja që për fat mirë shkaktoi vetëm dëma materiale, ndodhi rreth orës 3 të mëngjesit së dilës. Vetë gjyqtari nuk ka komentuar mbi ngjarjen, ndërsa policia ende nuk ka informacion mbi autorin e saj. 62 krime mafioze të viteve të fundit mbeten ende pa autor. Ekzekutimet e Gentian Betis, Kastriot Reqit, Jan Prengës, Ekuran Bilës dhe Bardok Planajt dhe deri tek atentat i famshëm në Don Bosco janë vetëm disa nga ngjarjet e pazbuluara nga drejtësia. Spagi kërkon gjykatës posaçme të konfiskoj pasuritë e patundshme të një shtetësi belgë në Shqipëri, si pasuritë përfituara nga trafiku i kokainës kolumbiane në Evropë. Pasuritë e sekuestruara në Shqipëri të belgut Dri Lon janë 5 apartamentet në Saran dhe 5 troje në kryeqytet. Aktualisht Lon po vuan në Belgjikë një dënim prej 12 vitesh burg. Kryeministra italiane Giorgia Meloni del në krah homologut të saj shqiptar Edi Rama. Pas debatit të krijuar që nga publikimi i dokumentarit investigativ nga emisioni Report në televizionin Rai 3. Pasi shpalli zyrtarisht kandidaturën e saj për zgjedhjet evropiane nga Konventa e Vlezërve të Italisë, shefja e ekzekutivit italian kritikon në Rai 3 duke thënë se e sulmuan Edi Ramën vetëm se qeveria shqiptare vendosi të ndihmojë Italinë dhe qeverinë e saj të qendrës së djathtë. Fluksi i prenotimeve nga turistët e huaj që preferojnë jugun e vendit tonë është shoqëruar edhe me rritjet bizneset e treja të hapura këtë vit. Sipas të dhënave nga drejtoria rajonale e tatimeve në Vlorë, gjatë 3 muajve të parë të këtij viti janë regjistruar rreth 300 biznese të reja, por problem serioz mbetet fuqia punëtore ku kërkohen mira punonjës për njësitë e shërbimit. Studi të forta kanë shpërthyer në disa pjesë të Oklahomas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke shkaktuar 2 viktima. Edila shënoi ditën e tretë të motit keq në të gjitha shtetet. Më shumë se 22 milion njerëz janë në kërcënimin e studive të fuqishme në Texas, në Louisiana dhe Arkansas. Një tjetër video publikohet nga mas me dy pengje nga suni shtatëtorit që kërkojnë ndërmjetësim me lirin për të bashkuar me familjet e tyre. Rreth 250 izraelitët huaj u morën pengje sunit Hamas, i cili vrau rreth 1200 persona. Ndërkohë që deri tani janë vrarë më shumë se 34.000 palestinezë, sipas autoriteteve shëndetësore në Gaza, e sunduar nga Hamasi. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken fluturoi nga baza e përbashkët Andrews drejt Arabisë Saudite. Të ënën dhe të martën do të diskutojë me partnerët rajonal përpjekjet për të arritur një armpushim në Gaza dhe lirimin e pengjeve izraelit. Gjatë vizitës së tij dyditore, Blinken do të marrë pjesë në një takim ministror të Këshillit të Bashkëpunimit të Gjirit, duke punuar për të avancuar koordinimin e sigurisë në rajon. Në fokus do të jetë edhe rritja e fundit e ndihmës humanitare që po tërgohet në Gaza, ku do të nënvizojë edhe rëndësinë e sigurimit të rritjes së qëndrueshme. Nuk ka një plan për vizitë në Izrael, pikërisht në këtë udhëtim të tij. E ndërkohë Izraeli i bidet aleatit historik, ushtria amerikane ka filluar ndërtimin e një skele detare që do të mundësojë mbrritjen e ndihmave humanitare në Gaza. Ndërtimi është pjesë e një përpjekje për të shpangur urin në enklavën palestineze 5 muaj pas fushatës ushtarake të Izraelit kundër Hamasit. Në një thirrje së fundit mbrëmjes së dielës, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është përgjuruar për një sistem mbrojtës ajror Patriot për të mposhtur Rusinë. Ai ka kërkuar gjithashtu nisjen e një procesi të antarësimit në Bashkimin Evropian, si dhe të ftojnë Ukrainën në NATO. Bukur shumë, ndërkohë Shqipëria nuk po realizon një performancë të mirë në tregtinë e jashtme edhe me rajonin. Sepse vetëm 8% e volumit tregtar në 3 muajt e parë të vitit u realizua nga shkëmbime tregtare me Kosovën, Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe pikërisht mbi këtë ngërç bisedoj me ekspertët, gazetaria jon Marinela Lina. Shqipëria realizoi me vendet e rajonit Serbinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut rreth 8% të volumit tregtar në 3 muajt e parë të vitit. Performancën e dobët në tregtinë e jashtme, me shkaktar kryesor vlerësimin e euros, vendi ynë reflektoi edhe me fqinjet, si në eksporte ashtu dhe në importe. Nga janari në mars arritëm të shesim vetëm 14.86 miliard lek produkte shqiptare, nga rreth 20 miliard lek në fillim vitin 2023, ku rani regjistruam në të gjitha shtetet. Bujësia kene nuk është kompetitive, ne nuk kemi konkurent. As me pjesën afër, as me pjesën larg. Pse nuk kemi konkurent? E para subvencionimi
është shumë i dobët. Në bujësi është ajo që tham pak më përpara, janë vetëm 31 milion euro për gjithë vitin, për të një kohë që ty ke Maqedoni që e ka 100 milion, që është vëndë më i vogël se ne. Edhe tek importet, ky tregues ka shënuar rënje, më shumë importuam nga Serbia me 4.9 miliard lek mallra, Maqedonia e Veriut 2.75 miliard lek dhe më pak në Kosovë me 2.66 miliard lek. Nga lidhë shumë ke pjesa e bujësia, fermerve, lektoria, nga lidhë shumë me pjesën e sërbis dhe pësa ta importojë shumë këne qumësht, drith e tjerë. Shu që ata ka një fararitet letë, por kjo është rezultati i subvencionimeve të mëdha që kanë ata në të gjithë të produkte bujësore betorale. Një lopë, këne subvencionohet vetëm 100 mil lek të vjetra në vit. Në kohë që është 400 e ca euro në Kosovë dhe në Maqedoni. Panorama me këto shtete është ndryshme, teksa Kosova është partneri kryesor i eksporteve dhe shteti ku kemi bilancin më të madh pozitiv me 6.74 miliard lek, ndërsa e kundërta nga Serbia marrim më shumë importe dhe kemi deficitin më të madh tregtar me 2.44 miliard lek. Me Maqedoninë e Veriut, Shqipëria ka një deficit të lehtë. Me komshit tanë të afër, ne do jemi po kështu. Do më thonë, do të jemi madhë, do të jemi nga jashtë. Bile unë para i viti, kam thënë që mos habitemi në i ditë, kur marketet tona do të jenë gjithë të shkuara me gjithë uaj. Kryesisht me rajonin, vendi ynë blen qepën, pataten, ndërsa shesim domaten e shalqinin. Nesër me marrën do të shohim pak më gjërën edhe informacionet edhe zhvillimet që vijnë nga ekonomia. Tani ne do të shohim pak edhe një herë trafikun sepse ka ndryshuar komplet panorama e kryeqytetit. Ka shumë trafik për momentin, ndërsa në orën 7:00 qerej po flisnim për një rrugë boshatisur ku mund të bëje qef, mund të shkojë ku të doje. Tani është pak e vështirë për të qarkulluar sepse ka shumë segmente rrugore të cilat janë gati-gati të pakalueshme. Të tilla si kur zbret nga rreth rrotullimi i Saukut për tek rreth rrotullimi i Fakultetit Ekonomik, do të gjeni këtë trafikun këtu të gjatë. Dhe që do t'ju shkaktoj pritje, jo të vogël atje, prandaj e sugjerohet që të shmangit ardhja nëse doni të vini në kryeqytet në përmjet unazës së madhe, këtu në zbritjen e Saukut për të dalë pastaj tek qyteti studentit, do t'i edhe vështirë sepse mund t'a shihni vetë ngjyrën e kuqe cila është prezente, që do të thotë vargi gjatë makinash, por trafik ka gjithashtu edhe në zonën e Astirit tani. Rruga Teodor Keko është gati-gati e pakalueshme. Po flasim për drejtimin nga autostrada Tiranë-Durrës drejt unazës madhe të kryeqytetit, po krau perëndimor atje ku lidhet edhe me autostradën Tiranë-Elbasan. Mund të shihni fare qartë që trafiku vijon edhe në autostradën Tiranë-Elbasan, ndërkohë që me trafik shfaqet edhe rruga Konferenca e Pezës, edhe zona e kombinatit ka më shumë qarkullim tani. Të gjithë qytetarët që po vinë nga kombinati në drejtim të pallatit me shigjeta, do të jenë në pritje të vazhdueshme këtu tek Konferenca e Pezës. Shumë vargi gjatë makinash e tham tek Teodor Keko, vijon ndërko trafiku edhe te kilometri i pari autostradës Tiranë-Durrës. Me njërës apo kaloni terminalin autobusve, do të keni pak vështirësi tani për të aksesuar autostradën, do të jetë një qarkullimi nga dalt, për shkak se mund të shihni fare qartë, vijën e kuqe, masive këtu në autostradë, por edhe kthesa e Kamzës gjithashtu ka trafik. Ndërkohë që përsa i përket unazës vogël të kryeqytetit, përpara se të mbrini atje tek rreth rrotullimi i Zokutzi, do të gjeni fillimisht trafik tek rruga Dritan Hoxha, madje shumë trafik në të gjithë segmentin e saj. E shohim edhe tek kthesa e Laprakës, në rruga Lord Byron ka trafik, por pjesa më e madhe e trafikut është të përqendruar kur vjen tek Universiteti Zoja Kshedit Mira apo Pallati i Sportit Aslan Rusi deri tek rreth rrotullimi i Zogut-Zi. Ktu pastaj trafiku shpërndahet edhe tek thesa e Don Boskos, por me sa duket vijon gjatë edhe tek kam përshtypjen tek rruga Mine Peza, po jemi tek Mine Peza e cila është vetëm me një sens qarkullimi dhe ka trafik deri në fundin e saj, deri tek kryqëzimi me Don Boskon. Më tutje, mund të daloni fare qartë që trafiku vijon edhe tek rruga Sim Vokshi deri tek Instituti Harry Fulls, shkëputet për pak për të filluar për sëri deri tek ish stacioni trenit. Mund të shohim që nga do t'i edhim syt, ka trafik sot edhe tek rruga e barikadave, Rëshit Petrela, rruga Siri Kodra, gjithashtu, edhe rruga e Dibrës, dhe t'i edhim pak një syt, diçka më pak se sa herët e tjera,
Ndërsa në pjesën tjetër të kryeqytetit, edhe këtu mund të shohim e fundit Aulona, kryqëzimi I rrugës Hoxha Tasim, ka shumë trafik, krau I ardhjes për drejt rrugës Bardhyr, pra nga rreth rrotullimit tek pazari I ri deri tek kryqëzimi I rrugës Hoxha Tasim ka shumë trafik. Duhet të qëndroj gjatë që ti them të gjitha sepse ka filluar tani trafiku për hir vërtet se edhe këtu te rruga e Elbasanit do të gjeni vështirësi. Ishin ato stacionet e autobusve që ti thej që janë shumë marrë. Po, stacionet e autobusve I gjenë ku do tashmë. Mund ta shohësh, janë këto pikat blu që unë po I zmadoj tani. Po, ja ku janë. Ja tek janë, mund të dallohet fare qartë. Është informacion I mirë. Është informacion I mirë, po sidomos kam përshtypjen për turistët, të cilët mund të orientohen më mirë tani edhe mund të shohin se ku mund të shkojnë apo kur I vjen autobusi. Por pikërisht për të parë këtë shërbim që tani më mund ta gjejmë që të gjithë në Google Maps dhe si funksionon dhe sa të do të ndihmoj pastaj edhe turistët, jemi me gazetaren tonë, me Angela Celibashin, e cila ndodhet bashkë me kryetarin e transportit urban dhe interurban. Që që Angela, e kalim fjallën të këtu sepse duam të di më shumë se sa si po shkon ky, le temi, kjo risi në transportin publik dhe sa do të ndihmoj kjo pastaj turistët vendas por edhe tuaj natyrisht. Ju përshëndes, është pikërisht ky projekt në fakt pikërisht në fokus ka turistët kryesisht, por edhe qytetarët shqiptarë, të cilët kërkojnë që të vinë në Tiranë edhe të aksesojnë linjat e transportit publik. Një projekt për të cilin do të na flasë më shumë Dashnor Mimaj. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne. Sa do të ndihmoj turistët ky projekt? Po dyshim kjo është një pikë e cila realisht të vjen ndim turistëve, por edhe qytetarëve shqiptarë, sepse do shikojnë kohë reale rrugët alternative që u thonë me autobus, kohën që u duhet për të marrë autobusin, edhe distancat që do të lëvizin për në destinacionin që ata duhet të shkojnë. Fakt vjen pas shumë kërkesave tona si shoqatë të transportit publik që duhet ndërhyrje në infrastrukturë. Kjo është një pjesë e asaj që ne kemi kërkuar tashmë prej shumë kohësh. Është shumë e thjeshtë për çdo qytetar, nga Google Maps mund të përzgjidhim destinacionin që duam të shkojmë, vendodhin cilën jemi ne, edhe automatikisht na dalin gjitha alternativat e mundshme. Që do të thotë rrugët e ndryshme mund të kemi 2 apo 3 alternativa që jep edhe në kohë reale kohën që duhet të shkosh në këto destinacione. Po patyshim. Nëse ne do të zgjidhim terminalin në cilën jemi aktualisht vendodhe jo në terminali Jugut dhe Veriut, dhe përzgjidhim destinacionin kombinat, automatikisht sistemi në nxjerr 4 ose 5 alternativa në varsësi të asaj që destinacionit që përzgjidhim edhe vendit ku jemi, është alternativa e parë që është më e shpejta edhe dele para dhe tregon se cilin autobus duhet marrësh, sa është distanta që duhet ecësh, pastaj ku do të ndrohet autobusi dhe për sa shkon në destinacionin që ke përzgjidhur. Qëse ne do të hapim këtë le të themi këtë të parën që na jep sistemi, na tregon automatikisht se sa ecim në këmbë për të ikur në stacionin e autobusit, sa çfarë autobusi marrim edhe sa janë stacionet të cilat ne do të jemi në autobus. Pikën ku duhet zbresim, vendin ku duhet ndrojmë autobusin, edhe sa na zgjatë gjithë rrugtimi. Natyrisht kjo ju vjen ndim gjithë turistëve, kryesisht duke parë se vitin që shkoi kishim një numër të lartë turistësh, padyshim që presim edhe këtë vit që numri I turistëve do të jetë në rritje, e për këtë arsye duhet një transport I mirë dhe funksional e eficient. Kjo është një hap I mirë dhe një lajm I mirë. Krahas kësaj ne sugjerojmë edhe kemi kërkuar që të ketë në për stacione të mirëfillat të autobusëve të ketë tabela elektronike që tregon emrin e linjës, autobusin për sa vjen, që qytetarët ta ketë më të lehtë edhe turisti për të parë se sa duhet të presë për të ikur në destinacionin pasazh. Pra mund të themi që deri para pak ditësh kishte turistë të cilët dilin me pankarta për destinacionin ku donin të shkonin. Patyshim, ne kemi parë në rrugët e Shqipërisë që vend turistë huaj dhe shkruajnë pankarta të ndryshme, ndoshta edhe më atë janë munduar shqip ta shkruajnë por jo në formën e duhur. Mendoj që me aplikacione të tilla, me sisteme të tilla kjo pjesë do të eliminohet, siç është edhe për kjo është vetëm për qytetin e Tiranës aktualisht, është një projekt I cili është vetëm për linjat qytetësit të bashkisë Tiranë. Kemi edhe sistemin tjetër I cili është në përdorim për qytetarët tash I transportit për linjën ndërqytetëse, që të tregon destinacionin, kohën që do të shkosh, oraret, çmimin për biletë, I cili paralelisht me këta ju vjen ndihmë edhe qytetarëve, por edhe turistëve që duhet lëvizin nga një qytet në qytetin tjetër. Duhet të ketë ndërhyrje në terminale, që të jenë të mirëfillta terminalet,
që të ketë agjensi, zyrë informacioni, pritet bileta në terminal, përzidhet destinacionit, shikojnë linjat orare që të funksionoj edhe të ketë një eficiencë më të madhe, transporti publik, në shërbim qytetarve për e turistve, duke qenë se jemi e vetë me mundësi për turistët dhe për qytetarët që të lëvizin vetëm autobus, nuk kemi mundësi alternative tjetër. Kjo do të jetë fokusi i qeverisë dhe institucioneve vendore që të rrisin cilësinë edhe shërbimin në maksimum lehtësim. A është edhe në vendet të tjera ky program i praktikuar apo është provohet vetëm për herë të parë në Shqipëri? Jo, kjo është një projekt në fakt në vendet më zhvilluara që kemi parë. E kemi unë aktualisht e kam parë në Londër lehtësim. Është shumë e thjeshtë, po duke marrë parasysh në Londër edhe sistemi i adresave është mjaft i sakt. Këtu siç e thash kam përzgjedhur kombinatin për si vend parafërsisht. Qëse do të ketë një sistem të sakt adresave, një sistem të postkod të banesave, të një qendre tregtare apo të një institucioni, është shumë më e lehtë, sepse na tregon fikse kohën se për sa shkojmë në një destinacion që kërkojmë. Pra aktualisht ai që do përdor Google Maps-in për transportin publik duhet që të vendosi destinacionin e prafërt, pra qendër dhe jo pallatin ku do shkojë. Jo, sepse sistemi i adresave në Shqipëri nuk është i mirëfillt se ta njohë dhe Google Maps, si që është në vendet e tjera që është shkru në postkodin e një ndërtese dhe të të shonë fix në vendin ku ti e ke kërkuar, po prafërsisht kjo është, në që se të të përzgjedhësh një zonë e cila njifet dhe nga Google Maps, një adres, një rrugë, le të themi që të shonë fix në destinacion, të prafër. Një nga problemet që transporti publik në Tiranë kryesisht ka është vonesa për shkak të trafikut. Aty pash që tregonte edhe minutat se përsa shkojnë në destinacion. A është në varësi të trafikut, a ka vonesa të tjera, pavarësisht se çfarë përshkruhet aty? Sistemi është online dhe sistemi të jep mundësinë në kohë reale që është gjithkohës e ndryshueshme. Nëse ka një trafik të rënduar, të jep rrugën tjetër me alternative që mund ta kapësh më shpejt. Gjatë gjithkohës është e ndryshueshme, në gjithë moment kur është trafiku më rënduar natyrisht është këto minuta, më vonë kur nuk ka trafik natyrisht do të ndryshojë dhe do të jetë alternuar dhe azhonuar në kohë. Një problem vetëm realisht për qytetin e Tiranës është mbi ngarkesa me mjetet vogla dhe mungesa e kursive dedikuara për transportin publik, që do të ishte një zgjidhje më e mirë, se nëse ne do të iknim nga një destinacion në tjetër më shpejt me transport publik, padyshim se do ta zgjidhim transportin publik, edhe qytetarët do të kishin më pak kosto financiare për të ikur në destinacionin përkatës, do të kishin edhe një shërbim më të mirë, më të shpejtë e natyrisht bashkangjitur me sistemin. Me stacionet që kemi kërkuar, me tabelat elektronike, me kursit e dedikuara, do të ishte më komod dhe më mirë dhe më pranueshëm ekonomik për qytetarët, por edhe për turistët e transportit publik. Për dikë që vjen për herë të parë në Tiranë dhe nuk e di që ekziston tashmë në Google Maps edhe shpjegimi i destinacioneve dhe i stacioneve, ku mund të gjej dhe ku mund të orientohet? A janë ato tabelat orientuese nëpër stacion? Në pjesën më të madhe janë tabelat, por duhen stacionet mirëfillta, siç e thash me tabela elektronike, që duhet të shikosh linjat që cilat kalojnë aty, në destinacionin që ata duhet të shkojnë, edhe minutat për sa vjen një autobus, le të themi, në stacionin cilin po pret qytetari. Paralelisht me këtë, kërkojnë edhe kjo ndërhyrje, le të themi, që të jetë eficiente dhe më e mirë dhe më përdorshme për qytetarët. Sepse edhe qytetarët cilët sapo është publikuar, le të themi, kjo sistem, nuk janë të njohur dhe nuk e dinë se ekziston një sistem i tillë, por me le të themi me publikimin ne do të arrijmë të bëjmë sa më shumë informim për qytetarët që të jetë sa më përdorshëm dhe më eficient. Shpresojmë këtë të jetë një fillim i mirë për të bërë gjëra më të mira për transportin publik në shërbim qytetarëve gjithmonë. Edhe një pyetje tjetër sa i përket edhe ditës së punëtorëve që po vjen në 1 maj. Si i gjen këtë sektor 1 maj në Shqipëri? Sektori i transportit publik gjen 1 maj le të themi me kërkesa të vazhdueshme e të përhershme në aspektin ekonomik dhe infrastrukturor. Por kryesisht për punojësit e transportit publik, ashtu siç kanë patur mbështetjen tonë të shoqatës transportit, ne kërkojmë që të ketë një rritje e pagën në nivel të kënaqshëm, sepse punëtorët realisht punojësit e sektorit transportit publik, kryesisht shoferët, kanë një punë voluminoze, kanë një punë të lodhshme dhe kanë një punë stresuese, ata meritojnë të kenë paga më të larta. Ne jemi në bashkëbisedim me të gjithë operatorët dhe sektorin e transportit publik,
Që edhe ne do të kemi një marshim letemi edhe kërkesa specifike për të mbështetur këtë sektorin të transportit okay. publik. Faleminderit. Faleminderit Angela. Në fakt nëse ka pyetje nga studio. Pam edhe më së miri ndërkohë që juve edhe po flisnit edhe atë hartën e Google Maps ku ishte shumë e qartë gjithçka, kështu që stacionet janë të publikuara. Më së miri pritur kjo iniciativë. Faleminderit. Falenderoj edhe të ftuarin tënd. Ndërkohë ne qendrojmë pak te sporti. Tani themi se kemi bërë sport fare. Po patjetër, si mund të folim për sportin fillim edhe e lëm aq, por ishte ditë e bukur për interistët edhe zikaltrit në të gjithë Italinë, po konkretisht në Itali. Pse? Në Milano Inter festoi titullin e 20 dhe ka qenë feste jashtëzakonshme në sheshin Duomo, tek katedralja historike e cila u ndriçua nga dritat dhe fishekzjarët sepse ishte festa për derbi me Milanin, po njëkohësisht edhe fitoria me Torinon që vullosi, jo vullosi, por që le të themi u bë festa tashmë edhe në formë zyrtare, në sheshe edhe në rrugë, kështu që ndjekim pak pamjet e ditës së Interit, le ta quajmë kështu ditën e djeshme. Me që në të kishe milanist një natë më parë edhe të mos prie gjumë në darë, jo, mos të zinë të gjumë nga fëshik zjarët, në fundu që ishë në festës e Interit. Por që sport ka pasur edhe ditën e djeshme, jo vetëm volejbol avlona, po edhe derbi i futbolit që i busjesh i partizanit, ishte dita e partizanit, dhe duhet të pranojmë, këtë nuk kemi qarë bëjmë, ishte minutën e fundit një fitore me shifrat 2-1 e partizanit dhe me maget me spushorin e kuq i cili ishte heroin fakt, i të dy golave. Shohim se si Partizani fitoi një tjetër derbi shkruhet këtu në A2 CNN, kuqt e drejtuar nga Orges Shej morën 3 pikët me golat e Maget në një fitore në kohën shtes, ndërsa u favorizuan faktikisht edhe nga një dalje me karton të kuq e mbrojtësit Hoxhallari. Ndërkohë që pjesa e dytë ishte akoma dhe më e luftuar, por në fund fare, pasi shënoi Partizani, barazoi Tirana në fund në minutën e 94-të, përsëri Maget realizoi nga jashtë zone duke ndëshkuar Tiranën dhe kështu, me këtë fitore, Partizani thuajse e ka siguruar tashmë pjesëmarrjen në Final Four, renditen në vendin e 8 me 54 pikë, 7 më shumë se sa Dinamo dhe Skënderbeu që ndodhen në vendin e 4 dhe të 5 me 47 pikë, ndërkohë që Tirana renditet në vendin e 6 me 46 pikë. Që do të thotë, asgjë nuk ka mbaruar ende, edhe pse jemi në këtë lloj pozitash, për tifozët e Tiranës ka ende shpresë, si dhe për të Partizanit ashtu edhe për ndjesë të Skënderbeut edhe të Dinamos, që luftojnë për vendin e fundit për të futur në katërshen e më të mirave në kampionat, që në fund pastaj me sistemin e ri Final Four të ndeshen për titullin kampion. Kështu që ka ende kampionat shqiptar, ne do të jemi duke diskutuar edhe gjatë kësaj jave me gazetar sportit. Por, tani, le të jedhim një sy pak edhe medjave online, të shohim pak se çfarë kanë titujt kryesor të medjave kryesore online në vend. Ne nisim si gjithmonë me Java News, ja çfarë ka ti. Ja, u kemi një nga titujt kryesor, skema e re pensioneve, formula e të ardhmes diskutohet, ulja e kontributeve dhe viteve të punës. Gjorgja Meloni sulmon opozitën italiane dhe Rai 3 solidarizohet me Edi Ramën, thot ajo, u godit se ndihmoi Italinë. Tabaku shprehet se Partia Demokratike duhet të bashkohet, ndarja favorizon Ramën, thot ajo. Veliaj, marrëdhënia me Spakun proaktive. Në ditët në vijim do dorëzoj vetë dosjen me informacione për gjitha çështjet.
U veçpall presidenti i Partisë së Lirisë, Meta ndryshon edhe ngjyrat e logos së partisë. Vendosim edhe të gjelbrën, simboli pranverës dhe rigjenerimit, ka thënë ai. Bashkë me shqiptarët në Itali, kasta e vjetër politike komplot kundër votës së emigrantëve, u ka thënë ai emigrantëve. Miro shprehet se të burgosurit shqiptar, pra janë ata të dënuar nga Britania e Madhe, në burgje të rehatshme, me dhoma dashurie, në thonjë za kjo, dhe ushqime të bollshme, pra duket si pas Miro që ata jetojnë më së miri në burgje. E kur u dha vorë Haniotit, ja si do tjetë, e gjitha elektrike, trena do të mund lëvizin me shpejtësi deri në 120 km në orë. Sondazhi dramatik i Gallup thot se Joseph Biden, presidenti më pak i popularizuar amerikan në 70 vitet e fundit. Jemi tek reporter.al tani ndërtesa ku burgosën martirët e fesë në Durrës porrënohet. Planet e qeverisë për resorte në deltën e Vjosës krijojnë shqetësime mjedisore. Zgjidhje prej Pelivani. Këshillëlarët e prokurorisë nxjerrin në pension prokurorin para seancës në KPA. Kërcënohet me eksploziv në banesë gjyqtari Tonin Stërkaj. Është i mangët dhe nuk trajton në thellësi problematikat zëri Amerikës, thot projekt ligj për shëndetin seksual dhe riprodhues është ai që nxit debate. Jemi tek Panorama Online. Zëri Amerikës shpreh se qyteti antik i Bylisit është thesari arkeologjik i Shqipërisë, por ende i panjohur nga turistët. Nuk ka asgjë pa mundur për të realizuar votën e diasporës, Lulzim Basha me shqiptarët në Lombardi, ka një komplot të kastës së vjetër dhe i arsyeja, thot ai. Mbytet në brigjet greke, varka me emigrant, raportojnë për disa të zhdukur dhe një viktim. Autoritetet shpëtojnë nga deti 25 persona. Dërgimi emigrantëve nga Anglia në Ruand, The Guardian zbulon skemën, aksione për arrestimin azilkërkuesve në të gjithë vendin, ku shkon në zyrat e takimit, do të vion ndërkohë në Panorama. Mbështeti i Ramës dhe sulmoi emisionin në Report është opozita italiane që ka reaguar pas deklaratave të kryeministres Meloni, që sipas tyre si perëndesh e mashtrimit, pra kështu e cilësojnë ata, kërkon të manipuloj realitetin duke sulmuar gazetarin. Ne duam ta bëjmë Evropën atë që bëm në Itali. Kryeministra italiane Meloni shpall kandidaturën për zgjedhjet e Bashkimit Evropian. Pasi është përsoj gjuhën ndaj Rusis, Macron zgjidhet dhe diskutimin për idenë e përdorimit të armëve bërthamore të Francës për të mbrojtur bashkimin Europian. Maget bën eroj në shtes, Partizani triumfon në derbi dhe zgjat vuajtjet e Tiranës. Luan me Shiringa, por nuk ndal golat, është Uzuni që ka tundur përsëri rjetën në La Liga. Kalim tek faktoj.al, Komisioni për dezinformimin, qeveria nuk u konsultua me ndërkombëtarët. Kure bashkjakët për balë SPAK, është një tjetër shkrim të këfaktoje. Jemi dhe monitor profesionistët e lirë të ardhurat mujore mesatare neto 1.400 euro do të paguajnë 75 milion euro të tatim. Gallup thotë se Kosova dhe Shqipëria janë shtetet që mbështesin më shumë lidershipin e shtetet bashkuara ndonë se me rënje. Banka Botërore gati kredit tjetër 80 milion dolarësh nga taksa e tërmetit tek energjia. Ja çfarë përfshihet. Skema e re pensioneve po diskutohet ulja kontributeve dhe viteve të punës. Aktivizimi skemave private, sigurime për profesionistët. Jemi te Kosova Press, Prishtina me Skënderbeun, manifestimi i madh për ditëlindjen e heroit. Okej, këto janë dhe titujt kryesor të mediave që i gjejmë në mëngjesin e sotëm, ndërkohë, shkojmë te votat e ditës dhe mezi po presim edhe një personazh shumë viral, le ta themi kështu, në rrjetet sociale. Juli do të jetë në studio me ne, mezi po pret të vinë në studio dhe ne mezi po e presim, kështu që për jo, prit, një sekondë, për ata që duan të dinë disa hile dhe truqe të vogla se si mund të bëjnë qefe dhe me pak lek, me shumë pak. Ka dhe ca raste pa lek fare, ja, do ju afot Juli pas pak.
nëse tani I keni qef udhëtimet edhe aventurat mbi të gjitha, kemi një ekspert aventurash, një profesionist aventurash. Një aventurier. Një aventurier, vërtet, I cili ka kaluar lloje e soje sfidash. Juli, mirë se vjen. Mirënjes, mirënjes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se vjen. Dhe edhe ore Juli, ne kemi pyetur pak edhe televizionistët tan se sa shpenzojnë zakonisht për shpenzime dhe ajo që na ra në sy, më shumë, pra gati 44% ton, më shumë se 200.000 lek, dhe pjesa tjetër... 200.000 lek e bje gati 2.000 euro, 200.000 lek të reja. Jo, I kemi me të vjetra, I kemi me... po, këtu tek e fundit fare, është më shumë se 200.000 lek, pra mbi 2 milion lek të vjetra. Por dhe një 33% është ekstremi tjetër, me 10 deri në 50.000 lek. Pra kemi dy ekstremet, o me pak, o me shumë fare. Ja, po ja. Po, si që kjo besoj se pasqyron klasën popullore të Shqipërisë, janë të pasurë të varfër, s'ka më të mesëm. Po, shumë ka, ky interpretim do të bëhen me pak fjalë. Por ti je nga ata që ti je nga ata që edhe më pak se kaq kjo u thuar. Me sa është minimumi? Sa është e parafare që thonë? E para është nga 100.000 lekë deri në 500.000 lekë. Apo se keni bërë mirë, duhet ta ndani dhe ato 100.500 edhe më poshtë. Po, pse ku shkon me? Vetëm me 4 ta të qet 2 milionë poshtë, po të tjera të qendarsh. Po mund të shkosh me më pak se 100.000 lekë sot ju. Po tani Vetë se fakti që mund të rish shtëpi, të bësh pushime dhe prapë quhen pushime sipas pyetjes tuaj. Po kështu pushime me një mal ose me një plazh ose me një. Po ka disa lloje udhëtimi, varet me kë do thosh një herë. Me kë? Vetëm me grup, me ku diun, me shoqen, me familjen. Po më mirë tek këto vetëm, se këto besoj janë specialiteti. Po pastaj varet ku do vesh, brenda Shqipërisë, jashtë Shqipërisë, çfarë gjësh do të shikosh, do të vesh te Tezia në Itali për shkak ndërkohë që kanë dalë biletat me 12 euro ishin tani 80 euro pik travel që I kanë parun. Me 12 euro bileta vajt I ardhe 25 në Rom, po ke Tezën atje, jetova atje, mbajti me buk, dhe mbash ti kur të vi këtu me buk edhe me jetes edhe me 25 euro ke bër ti pushime në Itali ajo në Shqipëri. Aha, po mirë, dikush tjetër thotë, çdo rritë Tezia, unë dua të shkoj në një hotel për shembull. Unë do të qetësohem, thotë. Po, dhe unë çdo të rrin Tirana në shtëpi, do të kam dalë në hotel. A këto do rrin në bllokun? Po s'më dalin ato 1000 euro që është qeraja. E ka fajin bllokun, domethënë nuk e kam. Po mirë, na trego pak ato, le të themi, historitë tua në këtë aspekt, në sensin që a me pak lek në xhep, gjithsesi ti ke udhëtuar dhe ke parë vende të ndryshme të botës, për shembull. Sa larg ke shkuar me pak lek? Shikoj, në qëfëse do të uthosh e vërteta është që të pak të në Europë, që është një vënd jo I rizikshëm, po ta krasosh për shumë këtë me El Salvadorin e para disa vitesh, pa vërti se ndryshoj tani, për shkak e dini vetë ju, unë tërgjejsuan ata dhe në mënyrë diktatoriale I futën tërë brënda në burgë dhe hajtë shëndet kush bëndashtu e dini shumë mirë beso, I kush kishte tatuaje grupe shë njërë tjetër, është bërë vëndi më I sigurt në Amerikën qëndrore tani për momentin. Përveç atyre në Europë, kudo që të shkosh je relativisht shumë I sigurt, hiq Marseille, Athinë, ku din këto vende që janë Londër që janë pak të rrezikshme, në çdo vend tjetër jeton ku të duash, si të duash, të bie njëri një qaf, në qoftë edhe në vende që ka shumë rregulla, si puna e Zvicrës. Po ishe I drejt dhe I rregull dhe I qet, edhe mund bësh kamping ku të duash, ndërkohë që s'lejohet kampingu, bësh ku të duash, mos I bjerë njëri një qaf, vije në një cep atje. Kisë ja ke bër. Pse kam rënë njëri një qaf, në një cep atje, kam çatë në kampingu dhe. Pra ke vajtur në Zvicër? Isha vjet, po vajta me makinë vjet, edhe shpenzimi më I madh që nafta e makinës, që Fiat Punto, që 1.3 dhe harxoj çarxoj në dyshezë më shoja më tepër. Vajta ti ngritë ku e ngritë çadrin? Në çdo vend ku të mundeshe. Në anë të lumenjve një recet, Zvicra. Si, pra, si, si, fillove, si fillove të u thosh, si të lindi kjo ideja që të ke qenë gjithmonë personazh I cili pëlqen të aventurën, e ke bërë diçka që në fëmijëri apo një ditë bukur the unë do nisem. Kam s'kam lek do iki. Kam besimin e deri diku të plot që mund ketë qenë një traumë rinore që ne nuk lëviznim dot edhe duke dëgjuar dhe të parë tan gjithmonë që prapë s'lëviznin dot dhe të parë dhe atyre s'lëviznin dot bla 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 edhe gjë historitë të stërgjyshërve që lëviznin dhe venin në Athinë apo në Janin whatever në Stambol apo në Bukuresht jo që shkonin në 1800 can për tregti në ato kohë për shkollë se shkonin në Bukuresht për shumë paktën të parë themi shkonin në Stambol për të punuar apo për të bërë tregti shkonin në Janin shkonin në Delvin me kuaj që do bënin atë pazarin e fundjavës. Edhe besoj se nga ato ide, pastaj dolëm tek pjesa që shikos edhe ne, po sikur tu thojmë, dhe duke lexuar çfarë të lexoj për shkakun, duke parë emisione çfarë shikoj, shikoj këtë si u vesh Shakira si u bë kjo apo të shikoj një emision me udhëtime apo një dokumentare, duke parë ato të bëhet se përzova. Po se bota vërtet bota është e madhe, domethënë po edhe wow e pa kuptueshme njëri në fund fundit 200 shtete janë. Lexon ai shtet ditë ulën amjezin dark për 200 ditë, domethënë pak se një vit, sikur 2 orë të lexosh ndark për secilin shtet brenda vitit, ke një opinion mjaftueshëm të mirë për secilin shtet të botës. Edhe 200 shtete janë total lajtha e këta janë. Po, çdo ndryshon një zvatini Swahili u bëzë. Kush udhëtimi I parë që ke bërë?
Jashtë shtetit, brenda shtetit. Jashtë shtetit. Si aventura, po thjesht kanë dalë jashtë shtetit. Këto low cost fare. Në këto low cost kanë bërë kur ishin shkollart. U thash miqve të mi, hajde u thash bëj një udhtim se e ke parasysh kanë dalë këto gjërat, ekziston autostopi. 5 vjet jo diau çe autostopi, ku ma matematika, do më dukej. Më dukej gjë shumë. Autostopi tash çike. Po po, dukej gjë shumë e çuditshme. Autostopi 1, couchsurfing 2, që i shkruan dikujt i thuat vit të rritë shtëpia jote, edhe mbase ndonjëherë një tjetër ose ti mund të rritë shtëpia me falas. Dhe bëj një lloj shkëmbimi. Po si mund ta bëjmë? Për shembull, si ta them unë, kam unë shtëpi në Borsh, këtë shtëpi në Tiranë, apo në ku diun. Unë vi rrikë shtëpia jote për pushime, ti vjen, rrikë. Po, ai arri 15 ditë, vi rri 15 ditë edhe nuk ka nevojë t'i japim lekë. Është një lloj shkëmbimi i cili nuk është monetar dhe normale shteti as nuk e promovon, as nuk e mbron sepse është formë kulturore kjo, sepse nuk merr përqindjen. Se po t'i japun këtë bluzën të më japësh atë. Ekziston si kulturë. Ne kemi dy bluzë të re, kurse të reja, kurse nëse ja shesim njëri tjetrin, merr 20% këtu dhe atje, kështu që nuk bën sens ekonomik për shtetin, për ne bën. Dhe ne jemi të varfër se s'marrim vesh nga këto gjëra. Ku shkove për herë të parë? Në Itali kam shkuar për herë të parë. Si ke shkuar? Me traget sepse kisha frikë dhe aeroplanit. Po mirë, a mam zëdhe makina, jam nga vëlltarë dhëtë këqin që egzistojnë në botë, po jam vëlltarë dhe këtë. Po mirë, nuk kishe këtë sikletin që, o, po, po, ku po shkoj pa lek, po, janë ngella keqë. Nuk kishe, hajre parë në Itali, po sikur ngella ma ti, thash, po sikur shtu, po sikur shtu. A si atë bërë? Së ngella. Edhe më fal, po si vajte, na e përshkrua e prapë. Ju të makinës. Sa shkove njëherë, me se do di edhe shumë. Edhe po. Sa kjo është atë. Ishim në një lokal në universitetin tim. Njerëz të zgjuar, merreshim në muzikë, një rëndian se unë shoqërohesha me ata të shkollës muzikës, jo me këta të ekonomisë, kam studiuar unë se këta që janë budallënj. Kishin bizneset e familjarëve dhe s'dinin as nga biznesi, as nga gjë normale ato. 18 vjeçar, ishim normale që deri diku aq që limiti aty. Kurse këta të muzikës më dukesh më interesant. Në një kohë kur unë nuk dëgjoja fare muzikë, ata dëgjonin metal njërën tjetrën, luanin disa instrumente. Wow, ajo gjëja. Edhe si më mendi hapur që ishin ata, erdha dhe unë me këto ide të reja me autostop njërën tjetrën, u thashë, "Shiko, ekziston Italia." Kam gjetur disa njerëz që në Ancona, Macerata, Ascoli Piceno, Roma, Firenze, Bologna. Ishin shkuar te këtyre. Po, ishin gati të gjithë që do të mbani falas me një ditë, dy ditë. Gjithë okay. E kisha organizuar edhe, pra. Kam gjetur trenin duke kërkuar, duke pyetur italian në rrugë atje, ja, duke pyetur, pash që ekzistonte vetë trenit, ekzistonte një gjë që quhet tren regionale, që ndërkohë që Firenze Bologna është 40 euro për shkak me atë trenin e shpejtë, bën 15 euro me trenin e lirë ose po ta bësh në dark pasor është atë gjysmë me 5 euro. Oh, pra, këtë gjë që sonë më shumë nuk është se je nisur nga hiçi, ti ke studiuar për udhëtimin që do bëj, apo jo, ke lexuar. I udhëtimit të lirë, unë jam ekspert i udhëtimit. Unë mund ta bëj dhe pa lek udhëtimin e lirë. Në fakt unë kam bërë dhe televizionin shqiptar, unë kam thënë mund të bëj një emision pa lek fare, 10 episode nga Londra në Edinburgh, pa asgjë, se thua pa lek mund të kesh kitaren e nxjerr lek pa kokër gjëje. Fare. Kështu siç e tani. Po e ke provuar tu? Pa kokër gjëje, kam seriozisht, se është emision mëngjesi më sot, ha. Edhe disa emisione më thanë shikoj se ne merrim vetëm lajme dhe s'mund ta bëjmë stacione. Disa më kërkuan lek siç bëhet. Si mund të bëhet kjo për shembull pa lek fare? Si? Do e shikoni kur të nxjerr episodet, blejeni si emision në televizion. Po mirë, ti na tregon pak një nga ato rastet që ke shkuar pa lek, se si e ke përse ti e ke përmendur në rritet e tua sociale. Me pak lek kam bërë. Pa lek fare. Po, dakor, me pak lek. Po kur flasim me pak lek, po themi për shuma minimale për shkuar deri shumë. 50 euro në muaj. Okej. 50 euro në muaj. Po, është 1 euro. Njerëzit i harxojnë për dy vakte jashtë shtetit. Kush njerëz? Sepse meqense merreni me statistika dhe me data, shumica e njerëzve në botë jetojnë me më pak se 1 euro gjysmë në ditë. Kështu që jo ne them, po të shkojmë në Spanjë, në Itali, do të shumica e shqiptarëve nuk shkojnë as në Spanjë as në Itali, nuk dalin fare. Gjysma s'kan pasaport. Me ma, ata që shkojnë, ka një pjesë madhe që shumë njerëz që jetojnë në kombinata apo në fresk nuk vënë as në qendër një herë në muaj. Po gjithsesi kjo është një pjesë e shoqërisë. Po një pjesë madhe. Është, po është edhe një pjesë tjetër po e madhe që zgjedh të shpërblej veten duke pushuar, të dukur relaksuar. Se kanë punuar shumë, se ne njihemi sikur ne thyejmë në mesë dhe do të shpërblejmë edhe. Po që mbetemi pak tek udhëtimi. Na trego pak këto specifikat e që nga nisja deri kur mbrin atje me pak lek fare. Po kur e bën tani, kur e bën udhëtimin pa lek, duhet të dish që ka tre gjëra kryesore dhe pastaj çdo gjë tjetër vjen vërdall. Mund marrësh makinë me qira, mund marrësh jet me qira, sipas xhepit. Në Shqipëri nuk është fikse sipas xhepit siç e di sepse ca kanë makina shumë mira ndërkohë që po bie shtëpia, po tjetër mohabet ai. Ka tre gjëra, një është fjetja, të cilën fjetje mund ta zgjidhësh me camping, pra çadër camping, okay. Blen një herë 20-30 euro, 23 euro kam bleru një çadër një herë, ko akoma ekziston, edhe e ke për gjithmonë. Flop, derisa të griset, flë falas. Mund ta gjesh dhe falas, qoftë vetë për shembull në një janë këto këta festivalet që vënë flën me çadra kampingu edhe i lën atje pastaj edhe ikin si domos ta anglezët ta, kështu që mund ta gjesh dhe falas ose mund ta bësh me couchsurfing ose mund të rrish te njerëz të njohur ose kjo e dyta është kjo tek kjo kultura që ti u shkruan. Po, shkruan. Tani është ka humbur çik. Tani ti kur u shkruaje këtyre personave, jetoje këtu në Shqipëri vetëm apo me familje? Un
jo, un kam kohë që s'kam jetuar me familje, jetoj vetëm, kështu që okay. edhe e kishe shkrim të lirë që të vinin ata. Po, un kam mbajtur shumë njerëz. Do të thotë, një herë një kohë kam qenë gatë më përpara e funksiononte shumë më mirë, se tani kanë ardhur shumë njerëz që duan të rrinë te dikush, po s'don të majnë dikë. Edhe ai është shumë e vakat, shumë e vakat. Po vetëm me tuaj besoj se ka shqiptar që ja lëshojnë shtëpi njëri tjetrit në këtë mënyrë? Po, jo, njëri tjetrit mbase jo, sepse unë si shqiptar pse të mbaj një shqiptar në Shqipëri, sepse unë po të mbaj në shtëpi për përfituar dhe unë diçka, nëse ti je për shkak nga. Po më ja, ajo që the ti dikush nga jugu me dikën nga. Po, është një shqiptar që është në Veriu, po mund të ndonë. Mund të jetë, po nëse më shkruan për shembull për këtë fundjavë. Tani nuk mbaj njerëz, po ta them se po mbaj akoma. Nëse më shkruan një shqiptar dhe një nga Norvegjia, kam një klinim që të mbaj këtë në Norvegji sepse do mësojmë shumë gjëra. Kështu që po, sepse do t'ja kthesh vizitën atij dhe shkoshën tim do të shkojë sy ndryshe. Që me dy krevate tek. Apo jo. Varet nga njerëz ka lloj lloj krevate. Po mirë, okay, këto janë udhëtimet. Do të thotë si që ajo faqe. Jo, këto janë udhëtimet klasike që ti bën vetëm. Po nëse do të marrësh një shoqe me vete, për shembull ato që duhet pak edhe çik më romantik, pak edhe kushtin që më flet. Romantik do të thënë me lekë, do të thënë të çëm blu me lekë në lekë do. Do marrësh një jo. Do marrësh një gocë, nuk do ta çosh të bëjmë autostop gjithkohë tash. Do ta, çu do ta bësh? Po ndoshta zoti pëlqej, asa do të jetë një çik më. Nga do të pëlqej. A pra duhet ketë këto shjetet tua. Ndoshta Juli ka qenë gocat që kanë qenë. Ajo mund të ketë qef shumë Dubai, atëherë ekziston aeroplani shkon në Dubai. Kush ka qef autostopin, bën autostopin. Kupton, domethënë, nëse ty të pëlqen për shembull dikush që jeton në Itali. Zbehtaj më, vetë një jeton në Itali, një në Shqipëri. Unë do të pyes ndryshe, Ke njohur vajza në këto udhëtimet që ke bërë vetëm? Shiko, si do duke parë statistikat me që se më kërë statistikat. Gjusë me popullësit janë vajza. Edhe njeriu në udhëtim një shumë njerëz. Vajza, njerëz, pleq, nga loj loj njerëzish. Ajo është e mira në udhëtim, që një mund një shumë njerëz. Tani çfarë bën ti me këta njerëzit është totalisht personale. Pa të tjetër, pa të njohër. Jo, jo, e kam fjallën mënyra se si veprojnë me të tjerë. Pra në qëfëse ty të pëlqen futbolli dhe jenë Barcelon, ti dozdo dhe bësh një gjiro nga Camp Nou, për shumë. Kurse mua që më pëlqen plajë dhe bëj një gjiro nga plajë. Atyre që u pëlqen ku dujnë femrat në një mënyrë më të fortë se sa e pëlqen mesatares, do zgjohen orën 12 dhe do bëj një gjiro nga klabet, për shumë. Edhe po s'kan lek, do dalin një gjiro kotë ku dujnë. Ti qa bërë nga këto? Më pëlqen aventura, më pëlqen mësoj gjuhën huaja, kultura, njerëz, të shikoj vërtet dalën për lagje. Cila ka qenë aventura më e bukur, ajo që të ka shpërblyer në tërë këto që ke bërë deri tani, që huaja ka më të bukur. Akoma se ke bërë, sapo vjen më të bukur. Mirë, besoj që njëra nga këto që ke bërë deri tani të ka ngjelur mendje për nga mënyra ose le të themi për nga dramaticiteti për t'u kthyer në Shqipëri. Apo ato janë të këqija, pastaj janë. Po nga më të mirat ato janë tregosh pak. Kam bërë një udhtim shumë të bukur, shumë të thjeshtë, shumë të qetë me kamper nga Shqipëria në Norvegji edhe mbrapsht, 25.000 kilometra. 6 muaj. 6 muaj. 6 muaj. Udhtim shumë i qetë. Sa para shkove? Asi mbajta më fare, naftë të lekë xhep. Po jo jo që naftë për kamperin. Kamperi vetëm hit naftë kamperi tani nga Ukraina me 70 centë. Me kamperin si po e brenda në kamper. Po, edhe ajo që gjeja më thjesht që mund të bësh me qetë. Ajo që vërtet e bukur aty. Me kamperin e bën. Në Norvegji, deri në veri të Norvegjisë, në Nordkap. Me kamperin. Edhe mbrapsht. Po mira, o jo. Nga Ukraina u ktheva nga Franca. Mirë këtë që me bileta low cost më thënë thash, po për të ushqyer për shembull për një vend si Barcelona. Një shfjetje. Apo vende tjera që janë Por janë dhe pishtë shkrejnë, një shfjetja, të cilën sa po u azgjitha pak më para, një është transporti dhe një është të shqyrit. Tani transportin, biletat me avion, 12 euro, 10 euro, njërën tjerën, autostop, pa lek fare, me kamper, me më pak lek se sa do bëje, për shumë këtë me jet privat. Falë, do më dalë pak vetëm të autostopi, sa e letë është ndalojnë njerëzit të të marin? Ku? Ekziston një hartë mendore, edhe në base edhe fizike diku. Dhe më thënë janë më... Këtu në Shqipërit, merë njëri njërë? Këtu zbesoj. Ku? Po këtu në Vlorë. Në çvend në Vlorë. Duhet dalësh fiks tek vendi ku ti do të bëjë avlon na ndihmo pak sot. Në radim atje që merr pastaj që shkon hip llogara sipër. Po, atje të marrin shumë më shumë se sapo do dalësh në qendër Vlorës, atë ngrësh dorën kot më lla do viu. Me çfarë ta bëjnë ata kështu pastaj me gjë. Shumë prej tyre po, shumë prej tyre ndalojnë në hotel se taksi, luan të taksi. Se në Shqipëri nuk e di, realisht nuk edhe këtu në Tiranë nuk e di nëse funksionon, po jashtë shtetit në Evropë ku konkretisht janë njerëzit më të dashur në temën e ku nuk funksionon. Po ku? Nuk funksionon në jug të Spanjës, në pjesën jugore të Spanjës funksionon shumë pak, domethënë kam bërë 3 ditë dilja nga Valencia në Sevilla, duke ngelur në dorën lart. Hiç. Fare, ha? Atje. Domethënë ngela në Malaga në 3 çerek ditë, vajti mas ditë thash do i bjem me këmbë vajta deri te aeroporti, domethënë se Ece ke bërë këtë gjë. Në aeroport mund të flosh fala, supozohet pret auto datë dhe aeroplanin për nesër, shumë njerëz. Logjik po, po. Kjo të paktën është e pranueshme sot për sot, për para skaqe. Po, filmi ishte njëri që vjedhi 30 ca vite në aeroport. Terminali, po. Terminali. Po, fiks. Pra transporti iku, po ushqimi pastaj? Po, transporti ne ka disa mënyra të ndryshme. Ushqimin pastaj varet nga vendi. Domethënë mirë është të udhtosh në verë, ku ka gjëra falas për të ngrënë, domethënë flasim këtu që nga fruta, perime njërën tjetër duke ecur.
Edhe mund të, nëse një qytet ka mënyra të ndryshme, si për shembull degustime të ndryshme për pazare njërën tjetrën apo atë 1 euro gjysmë që kanë ditë, atje do e përdorosh te kushimi se pra do vjetë me 1 euro gjysmë në sakrifikon një. Nuk është thjesht çështje që ti nuk ke mundësi ta bësh dhe po e bën këtë lloj forme, është edhe adrenalin pak kam përshtypjen, ha? Është adrenalin? Jo, kjo është thjesht është mënyrë udhëtimi. Pra, po në momentin që ti shkon diku duke emocioni sigur do të dalin, do të, po pra, atë po të thënë, nëse ti nuk je i sigur do të dalin apo s'do të dalin legët, ka dhe një farë adrenalinë atje që po bëja vetura për tu. 100% ajo, sepse për ndryshe, ik punoj një muaj më shumë. E pra. Bëj, ku diun, 300 mijë lekë, edhe pastaj udhëtom, udhëtom me 50, udhëtom me 350. Por nuk ka asnjë lidhje udhëtimi me këtë merë. Sa është luksi më i madh i yti? Sa është shuma që ka xhur për udhëtime? Luks fjallë e madhe, po, ku dhjumë, ja, herën e parë. Që kete pruar pak. Herën e parë që bërë ato uthimin, 10 ditë, ku dhjumë, ja, 3, 4, 5, 300 euro plus bileta, diçka e tjilë. A, të i paske, paske të pru me vërte. Po mirë, po që se këtë mënyrë uthimi të ndën e bën brënda Shqipërisë, është një të gjë? Jo, kur është vete për një punë. E qartë. Këta aventura, mund të shiojnë ka shumë brënda Shqipërisë, janë ka shumë misor shqiptarë, autostopi, të të ofrojnë ushqim falas. Me 50 euro të shkosh në jug. Shumë e vështirë. Jo, shko në jug, sepse vetë rrin shezlon, flë falas atje njërën tjetërën, por... Dhe ku shezlon? S'kema në shezlon. Ka ta shezlon e... Dëgjove si tha ish ministrja. Vinë ata që në angullin qadrë nga mali. Jo, nuk e di se kam dëgjuar. S'kam televizor. Jo, që po them, është bërë pak e vështirë tani për të fjetur në... Bejzëm? Shë. Vërtet ka të telefon? Po, po më falë, po si apë në ti që registronë gjitha ato gjëra në Instagram? I gjejmë rrugës ato, po rëndësi ka të paktën një pjesë të jetës si që të thëmë palek, një pjesë të jetës... A ishtë telefoni vetëm që ke? Jo, jo, kam disa. Më falë, po se një sekundë, si registronë të këto, se ti faqë në Instagram i dhe keme video me... Telefon, i cili është fiks për udhëtimet, apo për punën, mbaron puna, i kemi nga gjithën. A i paske dhe këto? Kemi qime dhe, shiko, unë kam YouTube-in e kam business.com. Jo, nga autuar i këfyrë kote fundit edhe në gazetarë. Në gazetarë, vërtet. Jo, filluar të një dritë, po jo, të një dritë. Jo, gazetarë është fjale madhe, ka një loj etike, një loj gjije që duhet të mbash, një loj të vërtete që duhet në gjirësh. Thash gazetarë që ta bëj pak më të kuptush me më të thjesht për publikun, sepse ke filluar i drejton dhe mikrofonin qytetarëve. Po, ja, ko i kemi dhe faqin e ju në kush gjithkohës me qytetarë. Prap gazetarë është fjale madhe, ka një loj responsibiliteti cilin unë asë nuk e di asë nuk i përgjenjëm dikujt. Ke filluar të pëlqesh bësh pjesë e medias? Unë, po, unë njihem sepse jam pjesë e medias, jo sepse jam udhëtar, sepse në fundit udhëtime bëjnë shumë veta, por unë njihem nga që jenë zjerë në YouTube. Si e gjenë veten tani në këtë formën duke intervistuar njërës? Shiko, kam filluar që vjetë në janar, filloj me idenë, po prezentoja televizionëve një ide shumë bukur, të uftojnë për Shqipëri dhe të nëzirë për realitetin ashtu si qështë, këtonë pa të majtë të djaftë, jo po këshu jo pa ashtu, ashtu si qështë, pra përshëndetje si jeni, kam një intervjist që nëzora dje, me një burë, ku di më vali, që rekore më abet, edhe i thash foli, thash, cila është pjotja, thash, s'ka pjotja vetë në foli, thash, e foli që rekore atje, kam 90.000 lek pension, s'më kanë shtruar rrugën për para, e kam lyër me gëlqere para 6 vjetës, e s'ka më lek një, ato që kishte për të thënë, në Kuqov, këj mabë, ato që kishte për të thënë të vërtetën si pas ati, e këton, unë tani, si jo gazetar, asë futem ditëm këtë drejt, asë nuk këtë drejt, asë njërën, nuk më intereson, më intereson si i shikon a i jetë. I lë njëzit të shprehen, pa i ndërhyrë shumë. Sepse unë nuk jam gazetar dhe nuk i përgjigjem asë një televizion. Tani, për da mbyllur, ku do në sugjerosh që të shkojmë për shumë në një fundjavë, ose... Fundjavë. Ok, mirë, në gusht, ne jemi në punë dërin në gusht, në Aulonën, pa, ku të shkojmë pa lek në gusht? Ska sezon veror. Nese. Gushti, punë dërin në gusht. Që gusht është kulmi shtrencisë, diti? Në hotelin, për gjera. Hotelin, ushtimin, bileta. Ja, në bëj një itinerar, një itinerar shkutë për në gusht. Një itinerar për një javë. Ok, po një javë, ok, që ndërë. Një javë do të zvëndsoj vatë një javë, punë e vatë. E më, ajë, po. E bëllë të varë, e vë qëllë se këtë vëtë mëshma. Tani, një javë, imagino. Po t'jesh në Shqipëri që je këtu afer, ka disa rrugë shumë bukra që mund t'i bësh në këmpë. Ato që mund t'i bësh këmpë, qëfë se ke një qantë shkollë, që është e thënë tjeta jo qanta 200 euro që të mba këtu e këtonë, bëjë si reklam dëshejqish. Êshtë një qantë, e mërë vete, dhe mund t'bësh një uhtim në këmpë. Ku të shkosh? Mal. Në mal, po ja, po një javë në mal? Një javë në mal. Një javë në mal? Në lek të vetme që të duen vetëm për ushima, si tjetë. Okej. Po jashtë, ku do në sugjerojë? Jashtë, po një javë nuk të der cilat mund të vesh, unë do sugjeroja me qënëse është verë edhe gusht, ose të fluturosh deri në Budapest dhe të shkosh në liqenin Balaton të Hungaris, liqenin Bimash Hungari, ose me autostop, ose të ikësh pak me lartë dhe të vesh Slovaki, që është një vënd jo shumë i njohur pas nga mediat, as në përgjithsi në Europë. Po e se fare, vërte, në fakt e përkondohet.
Kështu që do të ketë shumë për të parë. Po, unë kam rënë Bratislavës, apo edhe këto të tjera, se janë dhe Košice dhe ca vende të tjera, disa Nitra, një qytet tjetër. Po, janë ca të tjera që nuk i shikon njerëj, kanë dhe malet aty, malet Tatra lart edhe janë shumë bukura, shumë të mira, po Slovakia besoj se është nga më underrated, që thotë, domethënë më pak të vlerësuar aty. Gjithmonë anglisht, domethënë 24. Edhe besoj se atje do të shkojmë edhe atje për të parë se të gjitha i bën edhe pa lekë. Okej. Orex kesh dhe me lekë dhe pa lekë i bën. Po sot atë orex dhe me lekë të kesh si bën. Tani ku do nisesh? Kush është më i afërt nga udhëtin? Cili është më i afërt? Tani doja të shkoja në Dibër një fundjavë për të xhiruar me ekip xhirimi njërën tjetrën, por jam duke folur me ca mundësi sponsorash njërën tjetrën, çik vështirë andaj sepse s'ka dhe shumë biznese për turizmin, kështu që do shohim atë bëjmë. Dakor, mirë gjithmonë. Improvizim dhe aventurë. Faleminderit që ishe me ne sot, Juli. Faleminderit për ato eksperienca, përvoja më sakle theni, përvoja udhtim që janë shumë të bukura dhe jetë të tërë. Dhe shtu që mos u kushtëzoni nga paratë, ja që ka mënyra nga më të ndryshme për pushuar edhe. Nga mendja, s'është punë parash, s'është punë mendjes. Okej. Në këtë formë vim në fund programit për sot, duke falendëruar për vëmendjen tuaj. Nesër ju lutem takim këtu në Dita Jon në orën 7. Deri atëherë, kaloni mirë. Ditën e mbarë gjithëve, miru pafshim.